Me mbrëma adhurues të sportit është kjo arena sportive e dyta për muajin mars në të cilën do të fokusohemi në kategorizimin e sporteve, siç e keni parë edhe në paralajmërimin ton. Do të jetë tema kryesore e emisionit dhe takimit ton të sonte, ndërsa në pjesën e dytë do të ndalemi te sukseset e karates, pa haruar dhe kronikat nga ndeshjet e futbollit në Superligë dhe në ligën e parë, pastaj në basketball, në volejboll, handball dhe sport të tjera. Sonte do të sjellim po ashtu edhe një speciale nga Kupa Xharavisës në skim, diçka e re që ka ndodhur në këtë sport në një shteg tashmë që i ka hapur dyert për herë të parë dhe duke synuar që të masovizohet jo vetëm sporti, por që të koncentrohen më tepër edhe investimet në këtë pjesë. Sonte do të sjellim po ashtu edhe kronikën nga Zvicra, atje ku Tevfik Bajrami shënoi fitore mbrëm në duel me turkun Çetin Kaya dhe kjo do të jetë një tjetër material ekskluziv që na ka arritur, të cilin juftoj ta ndisni në vazhdim. Do të shkojmë sipas radhës, do të ndalemi te kategorizimi i sporteve, një lajm tjetër i mirë. Komisioni i cili ishte ngritur për këtë çështje ka punuar disa javë për të nxjerrë epilogun dhe për të verifikuar të gjitha lëndët që kishin arritur në adresë të këtij komisioni i ngritur nga Komiteti Olimpik i Kosovës. Kjo do të jetë tema jonë e sonte, për të cilën do të bisedojmë me dy të ftuarit tanë të parë sonte. Është fjala për presidentin e Komitetit Olimpik të Kosovës, zotin Besim Hasani. Zoti Hasani, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Dhe drejtorin e Departamentit të Sporteve të Kosovës në kuadër të Ministrisë për Kulturën e Sport, Iber Alaj. Iber, mirë se erdhët. Mirë se gjej. Do të shohim fillimisht një insert nga konferenca që Komiteti Olimpik i Kosovës e mbajti të mërkurën, duke shpallosur detajet e para mediave rreth asaj që u quajt kategorizim i federatave dhe i sporteve, sportistëve dhe trajnerëve, dhe sportet u kategorizuan në 4 kategori. Të shohim më shumë detaje nga kronika për të vazhduar dhe për të hapur temën e bisedës me të ftuarit tanë. Komiteti Olimpik i Kosovës të mërkurën në një konferencë për media ka bërë të ditur kategoritë në të cilat janë vendosur federatat, sportistët dhe trajnerët. Kategorizimi sporteve është ndarë në 4 grupe. Në kategorinë A janë përfshirë sportet si judo, futbolli, karate, handbolli, basketbolli dhe volejbolli. Ndërkaq atletika, boksi, noti, ping-pongu, skijimi, tenisi dhe peshngritja janë përfshirë në kategorinë B. Presidenti i Komitetit Olimpik të Kosovës, Besim Hasani, tha se ndihet i lumtur që më në fund një punë që ka zgjatur me vite po zyrtarizohet. Ndërkaq Shasivar Haxhia, i kryetari i Komisionit për kategorizimin e sporteve, ka bërë të ditur edhe kategorizimin e sportistëve. Sipas tij, në krye të listës gjendet Majlinda Kelmendi me 100 pikë, për shkak të medaljes së artë olimpike që e ka fituar, Distria Krasniqi, sportiste ndërkombëtare me 45 pikë, Nora Gjakova, sportiste ndërkombëtare me 40 pikë, Akil Gjakova, sportist ndërkombëtar me 37 presje 5 pikë, Loriana Kuka, sportiste ndërkombëtare me 20 pikë, Laura Fazlia, sportiste ndërkombëtare me 10 pikë, Shpat Zeka, sportist ndërkombëtar me 10 pikë. Ndërkaq Herolind Nishevci, sportist i klasit botror, ka fituar 60 pikë në sportin e karates. Tek bodybuildingu janë përfshirë Jetmir Koqi, sportist botror me 35 pikë dhe Gentiana Beqa, sportiste botrore me 30 pikë. Haxhia i po ashtu ka publikuar edhe kategorizimin e trajnerëve. Driton Kuka është trajner i sportistëve të mëdhenj, i cili ka tubuar në total 131 pikë. Drejtuesit e Kokut thanë se janë munduar të bëjnë në mënyrën më të mirë të mundshme kategorizimin e sporteve dhe sipas tyre ka mundur të ketë edhe ndonjë gabim, mirëpo ata u zotuan se me rekomandimet e federatave sportive mund të përmirësohen gabimet eventuale. Pam pra kronikën nga konferenca mbajtur të mërkurën ku u shfaqën ekskluzivisht drejtuesit e Kokut rreth kategorizimit të sporteve. Kjo, siç tham, do të jetë tema kryesore e arenës sportive sonte me presidentin e Komitetit Olimpik të Kosovës, zotin Hasani, dhe drejtorin e Departamentit të Sporteve të Kosovës, zotin Alaj. Zoti Hasani, komisioni tash e sa javë kemi patur edhe më herët kur ishte në atë lugun e grumbullimit të materialeve dhe një volumit të madh të dosjeve, ka punuar disa javë. Si është arritur kjo, ka patur sigurisht edhe reagime qoftë prej tyre të befasishme, dikush
e ka parë veten më mirë të ranguar se sa që ka pritur, e të tjerët kanë qenë ndoshta të zhgënjur me këtë rangim. Sa i është kushtuar kësaj kujdes? Realisht, kriteret për kategorizimin e sporteve kanë filluar shumë më herët për pilon, do thotë me vite mbatet. Kjo punë madje i takon krejt atij bordit ekzekutiv të përbërjes 2013-2016. Dhe këto kanë ardhur vazhdimisht duke u përsosur është punuar këte. Ndërsa ky komisioni teknik për cilën tash po flitet ka pas për detyrë vetëm numërimin e pikëve respektivisht në varësi se si kanë sjell dokumentacionet federata, këta ta bëjnë piktimin e tyre në mënyrë që në bazë të atyne pikave apo poenave të bëhet edhe renditja përfundimtare. Sidoqoftë, kategorizimi sportit, unë e konsideroj që është jashtëzakonisht e dobishme, ka qenë e nevojshme, madje ndoshta edhe e domosdoshme dhe ka bazën ligjore në ligjin për sport dhe konsideroj se do t'i kontribon mbarvajtjes sportit dhe ngritjes sistemit të sportit në Kosovë. Reakcionet eventuale, edhe këto duhet të jenë mirë të adresuara, do të thotë është e drejtë e çdo federate e pakënaqur ose nëse mendon se është bërë në llogaritje ndonjë gabim eventual, t'i drejtohen bordit ekzekutiv. Madje është edhe një instancë tjetër, Këshilli i Arbitrazhës Sportive, por ajo që është me rëndësi tani ekziston kategorizimi dhe ne presim edhe nga ministria që të filloj me funksionu me bazë të këtij kategorizimi. Çka është vlerësuar më së shumti? Ka qenë masoviteti i sportit, edhe pse nëse flasim për sportet ekipore, duhet të thënë që në treshën e të parëve në kategorinë A, 2 janë nga sportet individuale, karate, judo dhe karateja respektivisht. Tash, kur po kthehem pak mbrapa sërish, kur kemi diskutuar, ka pas edhe përfaqësues të federatave sportive, kur kemi diskutuar edhe në bord, atëherë e kemi ditur që 2 kriteret kryesore është cilësia dhe masoviteti. Dhe realisht 50% të pikëve federatat i kanë fituar në bazë të cilësisë dhe në bazë të masovitetit, dhe atë botë ishte vlerësuar që Kosova në çfarë gjendje ndodhë si shtet i ri, imazhi i tij më shumë ngrehet lart nëpërmjet cilësisë, prandaj 26 pikë janë dhënë për cilësi dhe 24 pikë janë dhënë për masovitet. Dhe kemi qenë të bindur që federatat masovike ekipore, bazuar edhe në numrin e madh të klubeve të sportistëve, por edhe në traditën që kanë, pa vështirësi do të renditen në kategorinë e parë, dhe e kemi ditur që ka me pas edhe federatat të sporteve individuale që karakterizohen me cilësi të lartë, por jo vetëm me cilësi, por edhe me investime në ngritjen e kapaciteteve të burimeve njerëzore, që ka qenë një kriter tjetër. Kriter tjetër është gjithëpërfshirja, do thotë apo në një federat edhe me pioner, kadet, junior, senior, me zinxhirin e grup moshave, sepse këtë natyrë shumë, më shumë duhet të merë pikë një federat që punon në raport me një federat që nuk i kushton rëndësi të gjitha kategorive, ose për lëvizjen dhe procesin olimpik. Mirë, absolute. Edhe investimin në ngritjen e kapaciteteve të burimeve njerëzore. Normalisht se më shumë pikë duhet merë një federat i cila i kushton rëndësi ngritjes kapaciteteve të burimeve njerëzore, duke filluar nga trajnerët, pastaj referët, administratorët e sportit, delegatët të ndryshëm, por edhe të gjithë zyrtarët tjerë. Dhe ne e dim se në këtë realitet po jetojmë që ka federatat cilat vërtet i kushtojnë rëndësi të madhe ngritjes kapaciteteve të burimeve njerëzore dhe normalisht se ato kanë marrë ndonjë pikë më tepër se sa të tjera të cilat nuk i kanë kushtuar në masën e duhur, por e mira e këtij kategorizimi është që bëhet për çdo vit dhe normalisht federatat do të mundohen tash secën herë të investojnë më tepër në këto kritere në mënyrë që të renditen sa më lart
hierarhinë e kategorizimit sport. Dhe për këtë pjesë, me që e përmendet, është viti i parë që bëhet një kategorizim i tillë. E keni shiquar me lupë gjërat apo ka patur si viti i parë? Insistimi i bordit ekzekutiv ka qenë që vërtet shiqohet me lupë. Mirë po, kemi marrë informata që aty këtu do të thotë kanë shupe, bje fjallat ka qenë si bonus që federatat të punojnë me plan strategjik dhe këtu realisht shumica që kanë sjell plane strategjike i kanë marrë edhe pikët, edhe pse këtu ndoshta nuk ka shku sipas atyne standardeve dhe kriterëve që kanë qenë të kërkuara, që këto të jenë në vrojtimin e një eksperti ose organizate konsulente, cila mundet është e specializuar për plane strategjike, por kushdo që ka sjell plane strategjike do thotë jenë pointue në këtë drejtim, por për ndryshe është thonë që pastaj janë konsultuar shumë me federata, do thotë i kanë thirrë nga 2-3 herë nëse kanë bërë ndonjë lëshem ose ndonjë gabim, kanë pru dokumente plotësuese dhe mund të them se diku 98% ka qenë mirë. Zoti Alaj, Ministria në të kaluarën gjithashtu ka qenë kraj djathtë i shumicës prej federatave duke i ndihmuar dhe shumica prej tyre është bazuar vetëm në fondet e ministrisë. Vazhdon fatkeqësisht të jetë kështu bara kryesore e ministrisë forma e subvencionimit të federatave dhe sporteve të ndryshme. Sa do t'i ndihmoj tash kategorizimi dhe a shihni si tendencë për t'i futur ndoshta një garë mes federatave, mes sporteve të ndryshme për të punuar më shumë për të arritur standardin e tyre secila? Po, sigurisht që kjo e rrit tendencën, por këto neve na ofron një pasqyrë që t'i shohim federatat më mirë si ministri, duke parë që kategorizimi është një vlerësim i cili mund të jetë edhe subjektiv edhe objektiv, mirë po mendoj që neve vetëm na ka jap një pasqyrë që edhe në analizat e ardhshëm me programet e cilat i kemi, por edhe me kategorizimin e sportit, duke ditë që kjo rregullore është e Ministrisë për Kulturën e Sport, por përgjësia dhe ju ka jap një institucion i kredibil, siç është mbrella e sporteve, Komiteti Olimpik i Kosovës, që të bëj kategorizimin si organizatë e pavarur që mos të ketë ndikim në aspektin e proceseve. Kështu që ne konsiderojmë që kjo është një shtytje shumë e madhe për neve, njëtën kohë dhe llogaridhania është më e madhe për organizata sportive. Dhe vetëdijësimi në aspektin e menaxhimit të qoftë burimeve të brendshme njerëzore, qoftë në aspektin e pjesëmarrjes në gara ndërkombëtare, por edhe në organizimin e ngjarjeve sportive brenda territorit të Republikës Kosovës dhe ligave të cilat ato i organizojnë. Kështu që ne pozicionojmë që me programet tona të avancojmë infrastrukturën ligjore, njëtën kohë të marrim edhe përgjegjësi, por edhe të japim përgjegjësi të palët, do të thonë tek organizata sportive, ato që janë të licencuar në Ministrinë për Kulturën e Sportit. Ftoj regjim të na jap tabelën e kategorisë A, pra janë të ndara në 4 kategori A, B, C dhe D, federatat të cilat i kanë plotësuar kriteret dhe kanë aplikuar nga 36 federata që janë në Komitetin Olimpik, 25 prej tyre janë nënshtruar këtij kategorizimi dhe kanë përfituar nga ky kategorizim. Të shohim tabelën e grupit A. Kategoria A është kjo. Federata e Gjudës e Kosovës është e para, Federata e Futbollit e Kosovës e dyta, Federata e Karates e Kosovës si e treta në kategorinë A, pastaj sportet ekipore, Federata e Handbollit, e Basketbollit dhe Federata e Volejbollit e Kosovës. Zoti Alaj, siç shihet në bazë të tabelës, në të kaluarën Federata e Gjudës mbase pa dashur ta nënvlerësojmë asnjë federatë tjetër, është krahasuar njëjtë apo më pak se sa disa federata që kanë patur aktivitet dhe suksese shumë të vogla. A do të thotë tash që do të marr para më tepër nga Ministria se sa Federata e Futbollit? Ministria punon në bazë ligjit për sport, në bazë programeve që ka dhe në bazë të kategorizimit të sportit që janë bërë tash nga Komiteti Olimpik, në bazë rregullore që është miratuar nga Ministria. Kështu që edhe financimin do ndodh po ashtu. Është në mandatin e ministrit që të caktojë vlerën apo për për secilin pikë. Po pavarësisht vlerës, Gjudës është e vetmja që ka kaluar përveç asaj kemi sportet kolektive dhe sportet individuale, kështu që Gjudo edhe në të kalumen është mbështet mendoj mjaft mirë nga Ministria për Kulturë e Sport. Marrë parasysh që kemi një kampione olimpike. Sigurisht, gjitha janë marrë për bazë, e dini që
Majlinda me trajnerin Dritan Kuka kanë qenë në marrëveshjet veçantë nga Ministria, kështu që mendoj që me buxhetin që ka pas Ministria është mbështet më të mirë të mundshme dhe koncentrojmë që kjo nuk do të ndikoj që federatat, qoftë ato kolektive, qoftë individuale, të gërshëtohen njëra me tjetër, për shkak se kemi të bëjmë me dallim mes organizimit sportit kolektiv dhe organizimit sportit individual. Kështu që ne si Ministri kemi programe për me zhvillu sportin, pa marrë parasysh që neve kjo rregullore na jep një pasqyrë thash të qartë të rangimit të sporteve, të funksionimit të tyre, por në njëjtën kohë dhe të masovitetit të tyre. Duke ditë që sportet kolektive janë masovike, janë të shtrirë, pjesëmarrja e tyre në gara ndërkombëtare është një udhëtim i Federatës Basketbollit në një garë ose futbollit kushton 50.000 deri 100.000 euro. Kështu që kemi në konsiderat këta dhe ne mendojmë se mbas programeve që kemi dhe ligje që edhe rregulloria që sportet kolektive të kenë një trajtim tjetër, ndërsa sportet individuale sigurisht që kanë një trajtim tjetër. Nëse në judo ne jemi të aftë të marrim medalje olimpike, në sukses në sportet ekipore do të ishte vetëm kualifikimi për turneun olimpik, që përbën një dallim shumë të madh. Absolutisht, është kjo, ne e dim me kapacitetet dhe mundësitë që me sporte kolektive është pjesëmarrja dhe ndonjë aktivitet që është në nivel regional, mirë po duhet të punohet që edhe në gara europiane dhe botërore të jemi prezent, që të përfaqësojmë vlerat dhe të përfaqësojmë atë më të mirën që mundën me bo kombëtarët tona. Por në sportet individuale është mundësia më e lehtë, për shkak se kemi talent që mundën me shpërthyer dhe me pru edhe deri te medalja olimpike siç e kemi. Dhe medalja europiane dhe botërore. Pra, edhe koncentrimi edhe programet që kemi zhvilluar është që sportet individuale ato ku po shrihet potencialit të mbështeten edhe në mënyra të veçanta që zhvillohen më mirë. Zoti Hasani, do të ju kursej nga komenti i grupit kategorisë A, me që e kam parë tendencën që ta ruani autonominë e grupit punues që është ngritur nga Komiteti Olimpik i Kosovës, por realisht kur flitet për sportet ekipore dhe sportet individuale, a duhet të shikojmë gjërat pak më ndryshe në këtë aspekt, sepse e tham, medalja në judo nesër mund ta kemi në boks apo në karate, do të jetë diçka vështirë për të arritur në sportet ekipore. Padyshim se është vështirë edhe unë arsyeën e shoh vetëm në aspektin e burimeve të financimit, sepse me 200-300.000 euro një federatë individuale mundet me funksionu për mrekulli, po jo edhe një sport ekipor, por unë nuk do t'ja jepja votën time një presidentit të një federate ekipore në qoftë se në vizionin e tij apo të atij bordit nuk është që një ditë, le të jetë kjo edhe pas 20 viteve apo 40 viteve që edhe ata të marrin medalje në nivelin evropian botnor. Do thotë me planet e tyre strategjike ata duhet të parashohin se çka duhet krejt të bëjnë në mënyrë që mas një dekade, 2 dekade, 3 dekadave edhe ata të konkurojnë. Nëse një Sloveni mund të bëhet kampione evropiane me 2 milion banor, pse s'mundet edhe Kosova të bëhet me kombëtarën e tyre. Prandaj ne jemi mundu që ta bëjmë renditjen në bazë të plotësimit të kriterëve të cilat i kemi kriju dhe normalisht këtu, siç e keni parë në mesin e 6 sporteve të para, janë edhe 2 sporte individuale, ndërsa janë këtu 4 ekipore dhe tani është e drejtë sponsoruesve në këtë rast edhe të ministrisë, por edhe të tjerëve ta bëjnë vlerësimin se si do i mbështesin këto federata. Sidoqoftë ne kemi sinjalizuar cilat janë federatat e cilat i kanë kushtuar rëndësi më të mëdha arritjes së standardeve të cilat i kanë edhe ekipet në arenën ndërkombëtare apo sportet në arenën ndërkombëtare që karakterizohen me cilësi të lartë, por siç e tham edhe më herët, këtu ka rëndësi edhe qeverisja e mirë, edhe llogaridhënia, edhe gjithëpërfshirja. Do thotë është shumë rëndësi a ka edhe femra edhe meshkuj, edhe në për grup mosha atyre, dhe sa investojnë në ngritjen e kapaciteteve të burimeve njerëzore, sepse
ti mund të kesh një strategji të shkëlqyer, por në qoftë se nuk ke njerëz për ta implementuar strategjinë, atëherë kemi dështuar në start. Dhe puna jonë ka qenë do të thotë në këtë drejtim që ta bëjmë kategorizimin dhe unë konsideroj se ja kemi dalë me mjaft sukses. Unë e di se ka edhe reagime, por unë i kisha ftuar që gjitha këto federata të analizojnë mirë se tash veç ja u kemi dërguar materialin si është bërë vlerësimi dhe të shohin ku janë pikat dobta në raport me kriteret të cilat ne i kemi caktuar e që konsiderojmë se janë valide dhe janë të ngjashme me të gjitha kriteret që i kanë edhe shtetet tjera, normalisht duke marrë parasysh edhe specifikat e vendit tonë. Të shohim kategorinë B, në cilën janë 7 federata, 6 i patëm në kategorinë A. Të shohim këto federata të cilat janë të ranguara në kategorinë B. Këto janë pra Federata Atletike e Kosovës, Federata e Boksit e Kosovës, Federata e Notit, Federata e Ping-pongut, Federata Skitaris, Federata e Tenisit dhe Federata Peshkngritjes. Teknikisht kemi një lëshim në grafik, mungon Federata e Tenisit, por është edhe Federata e Tenisit në kategorinë B. Këto 7 federata, ndoshta një... Siç po e shihni, të gjitha do thotë janë në programin olimpik, këto federata dhe Befasia ime ishte atletikës dhe boksit, kategorizimi në këtë kategori. Boksi dhe atletika. Kam pritur kategorinë A ti kemi këto dy. Po, këtu mirët parasysh edhe investimi në ngritjen e kapaciteteve të burimeve njerëzore dhe kjo ka bërë diferencën edhe në masovitet. Me që të Federata Boksit kemi rastin që kemi një ish nën kampione botërore dhe tash një nën kampione evropiane. Janë llogaritur për kategoritë të reja? Pikët, rasti i Donjeta Sadikut, të Federata Boksit? Këtu tash të Federata e Boksit është llogarit cilësia, por si duket në kategorizimin si sportiste në elemente tjera, atëherë në kategorinë ku ka marrë pjesë ajo nuk kanë qenë pjesëmarrës të 30 shtete dhe këtu ka qenë do thotë kanë qenë 28 dhe në këtë drejtim duhet sigurisht në të ardhmen të bëhet ndonjë ndryshim sepse në nivelin evropian të kërkohen 30 shtete, ndoshta nuk janë 50 shtete sa ekzistojnë në Evropë, ndoshta është pak egzageruar, kështu që ekziston mundësia të ardhmen të bëhet propozimi që edhe kjo të zvoglohet. Zotë Jale, ke përqëtuar diçka për kategorinë B, apo të kalojmë të kategoria C për të komentuar atje numrin më masiv i federatave? Ne do të shqyqojmë të gjitha rregulloret që të harmonizohen njëra me tjetër, për shkak se rregulloria për shpërblime, rregulloria për pension dhe rregulloria për bursa olimpike do të harmonizohen njëra me tjetër që të jetë një kotë apo një numër i pjesëmarrësve shteteve pjesëmarrëse në një ngjarje sportive. Edhe mendoj që kjo mes me kriju konfuzion për rregullora për rregullores, ku mendojnë që kjo rregullore ka qenë me kritere pak më standarde, mendoj e kategorizimit, për shkak se ne të kalumen, kur janë bërë rregullore në 2013 për shpërblime dhe për pensionet përhershme, ka qenë pak më fleksibile për shkak të nxitjes së sportistëve për më marrë me sport, edhe për shkak se këto kanë përfituar edhe sportistët drejt për drejt dhe imazhi dhe vlerat e Kosovës janë paraqitur në arenën ndërkombëtare. Mos të harrojmë që kategorizimi i sporteve ka ndodhur pas ndërkombëtarizimit të sporteve, duke ditë se kjo është rregullimi i infrastrukturës ligjore pas ndërkombëtarizimit. Deri në atë moment nuk kemi mundur të bëjmë një kategorizim sporteve. Do të ishte ofertë sepse ka pasur federata disa kanë marrë pjesë, disa s'kanë marrë pjesë dhe ka qenë e pamundshme ti kategorizosh federatat pa qenë të ndërkombëtarizuar dhe të marrin pjesë në kalendarin që është i organizuar nga federatat ndërkombëtare. Marrim shembull kampionatet ballkanike. Në disa federata kanë parë edhe shtete si Izraeli që përfshihen pjesë e asociacioneve ballkanike, kanë deri në 18 shtete pjesëmarrëse në xhirin e asociacioneve. Po ka federata që kampionatet ballkanike i realizojnë me 3-4 shtete. E keni patur parasysh edhe këtë konkurrencë? Absolutisht. Mundolat e kampionatet ballkanike, po mund të jetë edhe të evropiane të njëjtë. Ne jemi munduar të marrim një numër mesatar të shteteve pjesëmarrëse në ballkanike dhe kemi caktuar si nëse janë pjesëmarrës ka shtetet ballkanike i numërohet si garë dhe si aktivitet ballkanik.
Për dalë të kategoria C, nëse me kategorinë B e mbyllëm, të kategoria C 11 federata, është kategoria më masive si stash me pjesëmarrjen e federatave. Ta shohim listën e këtyre federatave të kategorizuara në kategorinë C. Federata e shqiptarisë, çuditërisht Federata e Ciklizmit, pjesëmarrëse në Olimpiadën e fundit, është në kategorinë C. Federata e shenjtarisë, Federata e gjimnastikës, Federata e mundjes, Federata e shahut, Federata e bowlingut, Federata e bodybuildingut, Federata e autosporteve, e kickboxit dhe e aeronautikës. Janë 11 federata, të cilat janë në kategorinë C, tash është kategoria më masive. Këtu tash kemi edhe federatat të cilat kur bëhet dallimi në nivelin ndërkombëtar në federatat të cilat sportet të cilave janë në sportet olimpike. Kemi pastaj federata që janë të njohura nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar, por nuk janë në sport olimpike si kategoria 2. Kategoria 3 është federatat e njohura nga sport akordi, tash e ka ndruar emrin GAIS, edhe e ke federatat tjera dhe këto janë pointuar. Për federatën e ciklizmit, sidomos edhe për federatën e shenjtarisë, pjesëmarrëse në Olimpiadën e fundit, kategorizimi i tyre në kategorinë C, a do të ishte alajm për t'i hapur sy dhe për të punuar më tepër? Unë besoj se këta do t'i kushtojnë më tepër rëndësi masovitetit, sepse numri klubeve dhe numri sportistëve është i ulët dhe ajo i ka marrë më pak pikë, do të thotë këta duhet të hapen më tepër dhe të ndikojnë që të rritet interesimi. Kjo është një strategji e veçantë, nuk është lehtë të rritet as masoviteti, as cilësia, por secila federata duhet të reflektoj dhe duhet të shef se ku mundet më tepër me u zgjeru në mënyrë që të renditet sa më mirë për vitin 2019. Shahu, bowlingu, bodybuildingu, autosportet, kickboxi dhe aeronautika edhe ashtu edhe me herët ndoshta kanë bërë pjesë në këtë pjesën e tretë për nga rëndësia edhe nga subvencionet që i kanë marrë në të kaluara. Po ne nuk kemi hyrë me nda në cilën pjesë, por kategorizimi kanë nxjerrë që janë pjesë e kategorisë së tretë, kështu që për neve është më rëndësi që organizatat të shohin veten ku janë, po të njëjtën kohë të fillojnë që organizimin e brendshëm, menaxhimin e organizatës, ta fillojnë ta ndërtojnë ndryshe, ta shohin ndryshe. E jo të jenë vetëm në organizatë dhe punët presin vetëm nëse ka pjesëmarrës mirë, nëse s'ka me lanë mëshirën e njerëzve të vullnetit mirë që kanë vullnet për me shtyp mirë, për të krijojnë një organizatë që është më profesionale, duke i shtrirë potencialin edhe klubet jenë më këmbgulse në aspektin e llogaridhanis të organizatave sportive. Ngritja e kapaciteteve ka qenë një prej politikave që keni patur në kooperim të përbashkët me tekste veçantë administratorët sportiv. Do të ndikoj kjo, do të japë rezultatet më vonë, apo që në këtë aspekt marrin një numër më të madh? E dim fatkeqësisht edhe klubet në nivelin e klubeve, shoqatave apo federatave, 2-3 individ në disa prej federatave më të vogla rreth tyre sillet gjithçka. Po tash në kuadër strategjisë të Komitetit Olimpik të Kosovës, kur kemi kushtuar rëndësi të madhe ngritjes kapaciteteve të burimeve njerëzore, edhe këto e bëjnë në bashkëpunim me federata. Vitin e kaluar kemi me 14 federata kemi organizuar kurse për administrator sportit dhe me 8 federata kemi organizuar kurse për trajner. Mos t'i përnumëroj edhe këto kurse tjera të cilat kanë pas ashtu qëllim që të bëhet ngritja kapaciteteve të zyrtarëve të ndryshëm për çështje të ndryshme. Dhe normalisht do vazhdojmë edhe në këtë vit me ngritjen e kapaciteteve të burimeve njerëzore dhe çdo federat që ka marrë pjesë janë nda jashtëzakonisht të kënaqur sepse kanë mësuar cilat janë ata hapat për përpilimin e një plani strategjik me të cilën domosdoshmërisht duhet të punojë çdo federat. Por po ashtu edhe është bërë ngritja kapaciteteve të trajnerëve edhe për nivelin e parë dhe për nivelin e dytë me 8 federata dhe do të vazhdojmë po ashtu edhe gjatë vitit 2018, por edhe gjatë vitit 2019 dhe 2020, sepse i dini që dikon janë 18 vite që ne kemi qenë të izoluar dhe nuk është organizuar pothuajse asnjë seminar për ngritjen e kapaciteteve të burimeve njerëzore dhe do thotë kjo qasje
kjo strategji, këto objektiva strategjike të Komitetit Olimpik janë vlerësuar lart edhe nga vetë Komiteti Olimpik Ndërkombëtar, të cilët na mbështesin në gjitha këto projekte. Por kishte me qenë interesante pak pyetja që bëre pak më herët, me vlerësu tash kriteret, kategorizimit që është bërë dhe mënyra si është bërë financimi deri me tash. Unë do të besoj që një analizë përafërsisht ka me pa që përafërsisht një, sepse edhe këta nuk e kanë bërë vlerësimin veç ad hoc, por i në bazuar në disa standarde, në disa kritere, por konsideroj që tash askush nuk mundet me thonë se federatës time nuk i ndan mjetet sepse ministri qëlloj një partije tjetër apo departamenti i sportit po i ndan si po dan, por janë kriteret edhe unë konsideroj që kemi kryer një shërbim të mirë edhe për ministrin, por edhe për të gjithë sponsorët tjerë eventual që ofshin ata privat ose publik. Para se të kalojmë te kategoria D, te kategoria C, shoh një numër të madh të federatave edhe te kategoria B, të cilat sigurisht që kanë nevojë për shtimin e kuadrove tyre profesionale dhe administrator, por ajo që ka bie në shtëpinë e sporteve, shumica e federatave kanë 3 apo 4 metra katror hapësirë. Marrim federatat të mëdha që synojnë medalje, federatën e boksit, federatën e notit. Hapësira është gjëja kryesore. Edhe po të kishin staf, ata do të përballeshin me problemin tjetër që e ka ndoshta edhe Komiteti Olimpik dhe që është problem shumë banal. Gëzohem që i kanë shtuar tash edhe 2 metra. I kemi ofruar zgjedhje Komitetit Olimpik, kemi jep hapësira të mëdha, kështu që inkurajojmë edhe federata tjera që trinë zyre. Sa i përket kësaj deshte të burimet njerëzore, sponsorët tani me ligjin për sponsorizim në bazë të rregullore së miratuar kërkojnë burime njerëzore, njerëz të përgatitur që mund të thithin donator në plan afatgjat apo në plan strategjik që një donator apo një sponsor të jetë mbështetës një organizate sportive. Por nëse nuk ka një qeverisje të mirë vetë organizata sportive, donatorët apo sponsorët nuk do të jenë mbështetës të federatave sportive apo klube, qofshin klube. Pra këtu inkurajoj gjitha organizatat sportive, qoftë klubet, qoftë federatat, që të punojnë në mënyrë që t'i thithin donatorët, por të jenë edhe të përgjegjshëm ndaj donatorëve. Dhe kjo neve na lehtëson në aspektin e buxhetimit, por në njëjtën kohë na mundson që sporti të jetë sa më i pavarur, por në njëjtën kohë edhe performanca e tyre të rritet. Ta shohim edhe kategorinë D, e cila ka veç një federatë në këtë kategori. Federata minigolfit e Kosovës, për pak kjo kategori të mbetej pa asnjë federatë. Federata minigolfit gjithashtu një sport që relativisht është i ri, duke u praktikuar, ka patur aktivitete me peshë që janë organizuar në Kosovë, kanë patur edhe pjesëmarrje edhe jashtë. Kategoria D ndoshta nuk do të ndaleshim shumë në analizë, me që s'kemi çka ta analizojmë këtu, por nuk e kam sakt numrin e pikëve që ka grumbulluar. Ka patur një lëvizje të pikëve sa i përket, nga ato që ishte parashikuar në fillim. Ishte parashikuar nga 50 deri në 69 pikë të ishin federatat në grupin B, mbi 70 të ishin në grupin A. Po, është ullur pragu, sepse realisht pritshmëritë kanë qenë që më shumë me pas federata në kategorinë A, dhe është zbritur pragu në 65, kjo pëse është zbritur tash herën e ardhshme mundet mos me qenë 70, po mundet me qenë 75, në varësi qysh do të avansojnë federatat, por është me rëndësi që ekzistojnë tash kriteret, ekzistojnë nën kriteret, këto edhe një herë do t'i nënshtrohen edhe një analize, sepse tash komisione që ka punu në përbërja Grën Kuka, Shqipe, Zogjani, Gazmen Maxhuni, Shasi Varagjijaj dhe Kushtrim Krasniqi, që këta nuk janë vendimarës, por këta vetëm na e lehtësojnë punën, vendimarë se është bordi ekzekutiv i Komitetit Olimpik, por janë thellu aq shumë dhe tani kanë pa edhe çdo pikë e dobët, qoftë kritereve, qoftë federatat, kështu që këta do të vazhdojnë me një herë me ndryshimet eventuale, duke përfshi edhe ndryshimet që i përmendi drejtori sa i përket harmonizimit të gjitha rregulloreve që janë në fuqie, që janë në
funksion edhe të rregullimit mirëqenies edhe të sportistëve, trajnerëve, por edhe të vetë federatave, dhe sigurisht se do të shtohen edhe disa kritere, për shembull, nuk është numri i aktiviteteve që i bën një federat. Dhe në këtë drejtim ndoshta këto federatat që janë ekipore pak kanë qenë të handikepuara dhe u dashur ndoshta me një intervenim pak më shpejt t'ju ndihmojnë, sepse ata organizojnë për çdo javë ligat edhe ato në disa divizione, që nëse krahasojmë me federata individuale, atëherë del që këta bajnë shumë më tepër aktivitet dhe kjo s'ka qenë e vlerësuar, kështu që edhe kjo do vlerësohet, por ne presim edhe reagimet e federatave dhe do të analizohet se cili reagim, jo si reagim që po na kundërshton, por që do të ndihmoj këtë proces. Është hera e parë që po aplikohet, nuk ka federat në pak para se marrë këtu me drejtorin, ndajtëm me ish drejtorin e departamentit të sportit sloven, dhe biseduam rreth këtyre dhe ata na treguan sa kanë pas vështirësi edhe ata në vitet e para derisa është stabilizuar. Na kemi shansa, do thotë që vitin e ardhshëm kemi qenë shumë e stabilizuar dhe me shku në funksion vërtet të ngritjes së cilësisë federatave, në mënyrë që ato pastaj të jenë në gjendje të ndihmojnë sportistëve të tyre, sepse në zemër të krejt aktiviteteve të komunitetit sportit janë vetë sportistët dhe trajnerët. Gjithsesi, do të jetë një shtytje e madhe, siç tham, për të arritur konkurrencën dhe për të synuar të rritjen e standardit dhe organizimit të vetë federatave. Raporti i Komisionit për kategorizimin e sportistëve, të shohim kategorizimin e sportistëve, se si duket, padyshim këtu 100 pikë të plota i ka marrë përfaqësuesja judos, kampionja olimpike në fuqi dhe kampionja evropiane Majlinda Kelmendi, e përcjellur nga një tjetër karateist, një tjetër sportist shpresë e jona për në Tokyo 2020, Herolind Mirëshevci që ka 60 pikë. Pastaj fillojnë 3 përfaqësuesi tjerë të judos, Distria Krasniqi me 45, Nora Gjakova me 40, Akil Gjakova me 37 presje 5 pikë. Jetmir Goçi që përfaqëson sportin e bodybuildingut me 35, Gentiana Beqa po ashtu nga sporti i bodybuildingut dhe fitnessit me 30 pikë, dhe 3 të fundit e rikthej në vëmendje judon Loriana Kuka 20, Laura Fazdia e Shpat Zeka me nga 10 pikë, janë 7 përfaqësues të judos në kategorizimin e sportistëve. Te kategorizimi i individëve ka qenë sigurisht punë shumë e lehtë, rezultatet shumë më të verifikueshme dhe më evidente, s'ka çfarë diskutohet, edhe shihet edhe diferenca Herolindit dhe Majlindës posaçërisht me të tjerët. Te aspekti individual, do të ketë kjo ndikim? Ka ndikuar apo do të jetë një krijimi një profili të sponsorëve për ta shfrytzuar ligjin për sponsorizim të individët? Absolutisht, edhe është shfrytëzimi i ligjit për sponsorizime, për sportistët që sportet individuale mund të përfitojnë edhe në këtë formë. Po në njëjtën kohë edhe ne si ministri e kemi një pasqyrë të qartë të sportistëve të cilët mund të na përfaqësojnë apo mund të jenë pjesë e garave dhe pjesëmarrës në lojrat olimpike, kështu që mund të hyjnë në ciklin olimpik me mbështetje financiare, bazë të kategorizimit që është, janë të planifikuar, do të thotë, edhe mundësia buxhetore mbështetjes. Disa prej tyre po i shoh që janë edhe tash pjesë e bursave, shpresave olimpike. Po, patjetër që janë pjesë e shpresave olimpike dhe bursave olimpike, kështu që kjo është një mënyrë që ne në mënyrë zyrtare të mbështesim garuesit të cilët janë në potencial të marrin pjesë në gara ndërkombëtare. Sportet individuale, prapë me theksin të veçantë edhe të kategorizimi i sportistëve dhe të trajnerëve. Jemi shumë afër vërtet me mbyllat mozaikun për të ndihmuar sportistët, sepse këta e meritojnë. Është e pa imagjinueshme çfarë mundi bajnë sportistët dhe trajnerët, po flas për këta sportistët elitar, dhe me çfarë synimesh ballafaqohen për ta mundur vetveten dhe për të ecur përpara, kështu që vërtet këtyre ju nevojitet edhe mbështetja financiare, dhe në këtë drejtim ne kemi pas rastin e Nora Gjakovës, ka pas rezultatet kulmore, ka marrë vetëm atë ndihmën që i takon aty për aty, por
nuk ka pas mbështetje të përhershme dhe kjo tash është rregulluar për një mbështetje të përhershme. Nëse kemi të bëjmë me lojra olimpike, kjo mbështetje është për 4 vite, nëse kemi të bëjmë me kampionate evropiane dhe botnore, në varësi ambahen çdo 2 vite, vlen po aq, dhe është një mbështetje e mirë. Krahas kësaj është edhe mbështetja me bursa olimpike, kur kemi të bëjmë me lojrat olimpike, për shembull Tokyo për 2020. Edhe kemi të bëjmë, pra, po kem fillu që t'i trajtojmë ashtu si që meritojnë sportistët të cilët e ngrehen lart imazhin e shtetit Kosovës, dhe konsideroj që ndal nga dale po ju dalim hakësh këtyre, se deri më tash nuk kemi mujt me i trajtue asa dot. Por nëse kthehemi pak më mbrapa në vitin 2013, s'ka pas asgjë, domethënë nga viti 2013 deri tash veç po vjen duke rregulluar infrastruktura, dhe në këtë drejtim unë shpreh konsideratën ndaj të gjithë qeverive që kanë qenë duke përshtyr edhe këtë të fundit. Sigurisht edhe pranimi atë që e kjo zoti Alaj më herët i ka hapur dyert për ta bërë, topi është në anën tonë tash për të zhvilluar në secilin prej aspekt, ndaç me kuadro, ndaç masovizimi, ndaç pjesëmarrje të mos jetë vetëm formale, të gëzohemi vetëm me pjesëmarrje në shumicën e aktiviteteve, sidomos në sportet ekipore. Për të ndonjë misioni, domethënë, edhe i ministrisë, edhe i Komitetit Olimpik, edhe organizatave sportive duhet të jetë sportisti. Nëse ne kemi sportistë. Dikur ishte e rëndësishme pjesëmarrja. Tani nuk është më e rëndësishme. Ne kemi krijuar një infrastrukturë ligjore. Por sipas analizave duhet të jetë sportisti, trajneri, infrastruktura sportive që neve në vëjtën në Kosovë dhe mandej financimi. Mandej organizatat sportive duhet to 4 shtylla të punojnë që të ngrisin kapacitetet, për njëjtën kohë dhe të rrisin performancën e organizatës tyre përmes sportistit, sepse sportisti ja ngrit performancën organizatave sportive me trajner të mirë. Nëse si kanë trajner të mirë, nëse si kanë sportistat të mirë, performanca e organizatave sportive nuk mund të rritet dhe të kategorizohet në atë nivelin që ata dëshirojnë. Ti shohim 4 trajnerët më të mirë të kategorizuar nga raporti i Komisionit për kategorizimin e trajnerëve. Bindshëm është Toni Kuka, drejton Kuka 131 presje 5 pik, Shqipe Zogjani me 30 pik, Burim Ramiqi nga Federata e Bodybuildingut 17 presje 5 dhe Drembeqa po ashtu nga bodybuildingu. Pra judoja, karateja dhe bodybuildingu e kanë fjalën kryesore edhe te kategorizimi i trajnerëve. Po me trajner ka qenë më lehtë sepse trajnerin e ka tërhekur sportisti. Rezultati i sportistit dhe këta janë trajner të gjithë këtyre sportistëve të cilët kanë pas rezultate në nivelin evropian botnor apo edhe lojrat olimpike, siç është rasti Majlinda Kelmendit, dhe janë vlerësuar pastaj në bazë të pikëve. Te drejton Kuka janë mbledhur pikët sepse kemi të bëjmë me 7 sportistë apo ata me ekipin që kanë marrë medalje, dhe konsideroj se është shumë e merituar. Të trajnerët ka vërsuar, zote Alaj? Me shtu më u bo sa më shumë trajner që me hynë në kategorizim dhe me përfitu nga kategorizimi. Dhe më thonë, qëllimi është që nxitën trajnerët dhe të jenë përfitus të vlera financiare që Ministria dhe të ndoj për trajnerët. Edhe këto të trajnerët, për shembull, nëse fitohet medalja olimpike, trajneri shpërblehet për 4 vite, atë sa është deri në Olimpiadën e ardhshme, nëse është kampionat evropian në botnor dhe mbahen 2 vite apo në vit. Varësisht nga cikli organizimit. Do të ndalesha për të kaluar temën e kategorizimit te tema e sponsorizimit. Shkurt nga një pyetje muaji 3 ku kemi arritur me ligjin për sponsorizim. Është vlerësuar 6 mujore i parë të jetë një fazë testuese, ndoshta pak, po personalisht nuk kam parë ndonjë lëvizje deri tash. S'kam parë ndonjë federatë që kanë nënshkruar me ndonjë sponsor të ri. Apo janë në heshtje, në përgatitje? Jo, në shumë përgatitje, jam në komunikim, thuja me palë të interesuar. Për t'i njoftuar, sepse s'kanë informata. Për informacione, jemi duke shiqur në mundësin që të mbajmë një konferencë me donator, që njëtën kohë të shpalosim ligjin për sponsorizime. Po do doja edhe Ministria ta promovojë informa të ndryshme, edhe spotet të ndryshme? Po gjithsesi, do të bëjmë edhe një fushatë sensibilizuese
me qëllim se edhe ligje parashashtu, dhe njëtën kohë jemi në pritje të aplikimit parë që Komisioni të bëjë vlerësimin dhe të jepë dritën jashile, me qëllim që mandej administrata tatimore të rregullon aspektin procedural, siç e paraqitja e raporteve në administrata tatimore apo Ministrinë e Financave. Kështu që jemi në pritje të atij që do ta bën i pari. Kështu që akoma nuk kemi... Ka përshtypjen që ai që në shkruan i pari prej sponsorëve do të bëj shumë bujë, edhe do të jetë tepër mediatikisht e mbuluar shumë. Sepse kjo është në fuqi, ligji është në fuqi, rregulloria është në fuqi dhe... Ka patur dilema mes ATK-s dhe Ministrisë së Financave, nëse akoma ka hyrë në fuqi apo jo. Gjithçka është në rregull? Ligji është në fuqi, nëse ka diçka mbi ligjin, atëherë unë nuk mund me jap përgjegjësi. Sidoqoftë ligji për sponsorime është një arritër e jashtëzakonshme do të thotë shoqërisë tonë, sepse nga kjo vërtet do të përfitojnë të gjithë, do të përfitojnë edhe sportistët, klubet, federatat, por edhe Komiteti Olimpik, do përfiton organizatat që është sponsoruese, sepse logoja e kompanisë do të jetë për herë afër logos së klubit, federatës apo Komitetit Olimpik, por do të përfitoj edhe shoqëria, sepse sigurisht rezultatet do të jenë shumë më të larta dhe do të promovohet shteti i Kosovës, por do të jenë në gjendje edhe federatat si organizata sportive që të marrin organizime të ndryshme dhe këto organizime i kthejnë parat shoqërisë Kosovës. Kështu që benefitet janë nga ky ligj për sponsorime janë të mëdha dhe gjithë përfshirëse dhe vërtet është për t'i falenderuar të gjithë ata që kanë kontribuar që edhe kjo të fillon. E normalisht edhe Komiteti Olimpik e ka planin që të bëjë fushat, të bëjë takime edhe në nivel të komunave me sponsor, por edhe me të gjithë ata të cilët janë të interesuar edhe me klube për mënyrën e aplikimit me federatave, në mënyrë që të përfitojnë sa më shumë nga kjo mundësi që ka dhënë ligji për sponsorim. Zotë Jale, desha të shtosh? Po, desha të shtosh se kjo do të mundson një punësim të rregullt, bazë të analizave që kemi bërë, bazë tani me Federata e Futbollit është obliguar të paraqetë edhe fair play financiar, kështu që gjithë ata që janë në aspektin profesional do të paguhen edhe do të jenë me kontrata pune, dhe njëtën ku do të bëhen përmes transferën bankare, pagesat e tyre dhe do të njët edhe kontributit tyre në aspektin pensional, po njëtën ku edhe në aspektin e sigurisë të tyre në punë. Kështu që kjo është një nxitje që mendoj që duhet me reflektu vetë ne si qeveri, por njëtën ku edhe mu apliku ligje për shkak se është retroaktiv i sjellë të mira qoftë në aspektin e punësimit, qoftë në aspektin e lehtësimit të institucioneve shtetërore, qoftë komunale, qoftë qendrore, në aspektin e mirëmbajtjes së sportit, përgjithësi. Për ta mbyllur këtë pjesë, sepse për ligjin për sponsorizim sigurisht kemi folur edhe në emisionet e kaluara dhe uroj që vërtet ta kemi së shpejti atë nënshkrimin e kontratës shumë të pritur të parë. Zoti Hasani, të mërkurën do të shpallen laureatët për herë të dytë Komiteti Olimpik i Kosovës do të organizojë një ceremoni të tillë shkurt rreth detajeve çfarë do të ndodhë në ceremoninë e si vjeme që është parapartë të mbahet të mërkurën me 14 mars. Pas lojrave olimpike, për herë të parë Komiteti Olimpik i Kosovës e mori organizimin e ceremonisë së shpalljes së laureatëve më të mirë dhe normalisht që vitin e kaluar kishim rezultate të shkëlqyera duke u nisur nga medalja e artë olimpike. Në këtë vetë rezultatet nuk janë të atij niveli, por sidoqoftë ne duam që t'i promovojmë sportistët tanë më të mirë dhe kjo do të ndodhë me datën 14 mars, pak u shtyn nga shkurti për arsye se ne shumë lojrat olimpike dimrore dhe po ashtu në datën kur e kishim caktuar për 28 shkurt nuk ishin disa nga sportistët përfitues të këtij titulli dhe janë bërë të gjitha përgatitje, do të marrin pjesë komuniteti i sportit, por do të ketë edhe liderët të shtetit edhe sponsorët e cilët në vazhdimsi në ndihmojnë. Përgatitjet janë të shkuar mirë dhe unë besoj që çdo gjë do të jetë në rregull. Unë shpresoj që edhe radio televizioni juaj do e bëj transmetimin direkt, besoj vendimi do të merret nesër dhe
çdo gjë do të jetë një festë e mirë. 9 apo 8 do të jenë ata që do të përfitojnë pas zbuluar emrat sot. Mund të jenë edhe 9, por sidoqoftë janë bërë përgatitjet, ekziston juria profesionale, ata i kanë bërë propozimet, të hanën bordi ekzekutiv takohet për ta sjellë vendimin përfundimtar. Zote Hasani dhe Zote Alaj, falenderit shumë për prezencën tuaj në studio për të shpalosur një detaj nga një temë shumë rëndësishme, kategorizimi, sponsorizimi, por edhe aktiviteti i fundit që planifikoni ta mbani. Faleminderit edhe për ju dhe televizionit për këtë mundësi që vërtet të sqarojmë se çka është bërë këtu. Falenderit Zote Alaj. Faleminderit. Ishim së bashku me drejtuesin e Komitetit Olimpik të Kosovës, presidentin e këtij institucioni, zotin Besim Hasani, sikurse edhe drejtorin e Departamentit të Sporteve të Kosovës, zotin Iber Alaj. Folëm për kategorizimin e sporteve. Tash kur jemi te kategorizimi do të kalojmë te sporti më popullor në botë dhe edhe në Kosovë, te sporti i futbollit. Të shohim rezultatet e javës 22 në Superligën e Kosovës në futboll, pastaj do të kemi edhe kronikat. Feronikeli Drenica në derbin lokal 1-0, Besa Prishtina 1-3, Lapi Liria 0-2, Vllaznimi Flamurtari 2-0, Trepça 89 Drita 1-1, Gjilani Vllaznia 1-0. Në renditjen tabelare Prishtina pas fitores së fundit si mysafir në Pej ka 42 pikë, Drita 38, një më pak e ka Liria që ka kaluar tash në pozitën e tretë, Gjilani i katërti me 35, nga 34 i kanë Feronikeli, Lapi dhe Trepça 89, Drenica 33, Vllaznimi 30, Flamurtari e Besa nga 14 dhe Vllaznia Pozharani 12 pikë. Në javën e ardhshme, javën e 23, takohen Prishtina Trepça 89, Drita Drenica, Liria Vllaznimi, Gjilani Flamurtari, Feronikeli Besa dhe Lapi Vllaznia Pozharanit. Të shohim kronikat nga Superliga e Kosovës në futboll, pastaj për të kaluar te Liga e parë. Feronikli ka shënuar fitore minimale 1-0 në derbin rajonal kundër Drenicës. Kuqezin startuan më mirë duke rrezikuar me Genc Hamitin qysh në fillim të takimit. Disa minuta më vonë, Yll Hoxha pati mundësi të mirë për Feroniklin, por goditja e tij e qelloi shtyllën. Minuta 77 ja dhuroi Feroniklit golin e shumë pritur me autor Adriatik Morinën. Në ballafaqimin e 61 zyrtar në Kosovën e pas luftës, Prishtina mposhti Besën në Shahina Gjislami me rezultat 3-1, me çka siguroi pozitën e parë para fillimit të fazës finale të edicionit të sivjem në vala Super League. Përballja dy ekipeve të vetme, të cilat nuk janë larguar nga elita futbollit kosovar, i takoi skuadrës nga kryeqyteti, e cila me mençuri e shfrytëzoi krizën për të cilën po kalon klubi pejan. Prishtinasit më mire hapën ndeshin dhe seriozisht rrezikuan portën vendase qysh në minutën e 4, kur Mankenda gjuajti me kokë, por Haxhiaj me ndihmën e transversalis nuk lejoi ndryshim të rezultatit. Në minutën e 10, Božović ekzekutoi goditjen e dënimit e në zonën e Besës, Mankenda ju shmang Sheqerollit dhe me goditje precize shënoi për 0-1. Në vazhdim, në minutën e 27, kapiteni Besës, Kasapi, edhe pse i rrethuar nga 3 futbollistë kundërshtar, arriti të kroson në shtyllën e dytë, ku Floren Qoraj nga afërsia barazoi rezultatin në 1-1. 11 minuta më vonë, Mankenda rëmbeu topin nga këmbët e Ramës, shmangu dhe Rexhajn, e ky fundit luajti me dorë brenda zonës së repsis, dhe gjyqtari Mervan Bejtullahu tregoi në pikën e bardhë, nga ku i pagabueshëm ishte kapiteni Armen Dallku, i cili e riktheu përsinë e Prishtinës, këtë herë në 1-2. Gjërat për Besën u vështirësuan shumë në aksionin e parë pas pranimit të golit, ku në zonën mysafire u rrezua Molla Beqirović, e gjyqtari sinjalizoi për simonim, duke ndërshkuar futbollistin e Besës me karton të verdh, për të cilin ishte i dyti, kështu që vendasit që nga minuta 40 mbeten me një lojtar më pak në fushë. Prishtinasit golit e tretë ju afruan në finisht të pjesës së parë, por tentimin e Januzajt e priti Haxhiaj.
Në vazhdim në pjesën e dytë, futbollistët e Besës tentonin që eventualisht mund të ndërprerjeve të shënojnë golin e barazimit. E në anën tjetër, mysafirët me mençuri pritnin rastet e tyre për kundër sulme që dhe solli rezultat. 20 minutat e fundit në tërësi i takuan mysafirëve. Fillimisht Mankenda ju afrua golit, por Visar Haxhiaj ishte në vend. Më pas tentoi edhe Januzaj, por gjuajtja me kokë nuk shkoi në kuadrat. 10 minuta para fundit, ish futbollisti Besës, Arber Hoxhaj, i cili u inkuadrua nga banka rezerv, doli për ball me portierin vendas, por u ngatrua me top, kështu që rezultati mbeti i pandryshuar. Megjithatë, vetëm 1 minutë më vonë, në pothuajse pozitë e njëjtë doli sulmuesi tjetër i Prishtinës, Ahmet Januzi, i cili nuk gaboi dhe me gjakftotësi shënoi golin e tretë për Bardhë Kaltrit. Në minutat e fundit, mysafirët patën raste të shkëlqyeshme për ta thelluar edhe më tepër fitoren, por Bozhović dhe Baftiu nuk ishin sa duhet të koncentruar e nuk patën edhe fat. Kështu që ndeshja përfundoi me fitoren e merituar të Prishtinës me rezultat 3-1. Pavarësisht se fituam me rezultatin 3-1, mos e shihni vetëm rezultat, sepse ndeshja ishte e vështirë, ne nuk ishim ato që duhet ishim. Në mungonte pak freskia sot. Nga ndeshjet e njëpasnjëshme që kemi bërë. Megjithatë, e rëndësishme është që marrim 3 pikë dhe vazhdojmë rrugën për të pasë 100 skuadër do të kemi përballë. Na duhet të analizojmë lojën tonë ku gjatë gabimeve, domethënë që i bënëm, ato kisha thonë amatorës, ka ato gabime po na ndodhin prej lojës sport, kisha thonë, të disa lojtarë që kanë eksperiencë, që kemi shpresuar që kanë kvalitet për besë dhe janë më të mirë po ato po na kushtojnë. Për Prishtinën ishte kjo fitoria e tretë në duele direkte me Besën në këtë shtinor. E 12-ta sezonale në total, ekipi Mireliosës është në seri pozitive prej 10 ndeshjeve pa humbje dhe i prin renditjes tabelare me 42 pikë, 4 më shumë se Drita e vendit e dytë. Në anën tjetër, Besa është pa fitore në 12 takimet e fundit, ku ka 10 humbje dhe 2 barazime. E triumfin në fundit, pejanët e kanë arritur me 15 tetor të vitit e kaluar, kur e kishin mposhtur vllaznin e Pozharanit. Pas 22 gjirove, Besa mbetet në pozitën e parafundit me 14 pikë, sa ka dhe flamurtari vendit të 11. Llapi edhe njëherë dëshmoj se po kalon në për krizën më të madhe prej se është rikthyer në elit. Skuadra Tahir Batatinës është ende pa fitore në vitin 2018 dhe si rezultat është eliminuar nga Kupa e Kosovës, mirë po dhe ka humbur kryesimin në tabele, madje tani është në pozitën e 6 me 8 pikë më pak se skuadra lidere. Këtëherë Llapi u mposh në Podujev nga Liria, skuadra e cila me gjithë problemet financiare arriti të arkëtoj 3 pikë të mëdha me të cilat ngritet në pozitën e 3 në tabel. Nikoqerët e nisën mirë këtë ballavaçim duke pasur topin më shumë në pronësi dhe si rezultat edhe rastet për shënim mirë, por Mirlin Daku me shok nuk e kishin ditën e tyre pasi në të gjitha tentimet dështuan para portierit të disponuar Edvan Bakaj. Festim Alidema, Mentor Zhdrella dhe Mirlin Daku kishin mundësi për të shënuar, megjithatë Port Arpagjekëve mbeti e paprekur në fraksionin e parë. Në pjesën e dytë pamje krejtësisht tjetër në fushë ishte skuadra Blendi Shkëmbit, ajo e cila u tregua më aktive në lojë duke kufizuar ekipin vendas në lojën e saj. Kjo pjesë lojë nisi me një rast ideal për Mevlan Zekën, mirë po sulmuesi nga Gjakova dështoi vetëm përballë portierit Nikoqir. Megjithatë, pas saktësisht një orë lojë, mysafirët avancuan kur David Domxhoni u gjend më së miri në zonë dhe arriti ta mposhtë portierin Beqiri. Ky ishte sinjali i parë për Llapin se diçka duhet ndryshuar në lojën e saj në rast se dëshironte për të ikur një disfateje tjetër. Madje loja e ekipit Nikoqiri ishte më e shpejtë dhe e rrjedhshme në tentim për të ardhur sa më parë te barazimi, mirë po këtë mision dështuan ta përmbushin futbollistët në fushë. Vendasit jo që nuk shënuan, mirë po në fund pësuan edhe golin e dytë, realizatorit të cilit ishte sulmuesi nga Shqipëria Artur Magani, i cili kështu vulosi fitoren e madhe të Lirisë dhe zhyti Llapin në krizë edhe më të madhe. Në gjiron e radhës, Liria në Prizren do ta pretë rivalin e vjetër Vllaznimin, ndërsa Llapi do të kërkoj këndellje në këtë stadium ndaj Vllaznisë së Pozheranit. Mendoj që për sa i përket lojës, në fakt nuk luajtëm në atë mënyrë që ne dëshironim të luanim, sidomos pjesa e parë ishte një ndeshje e dobët të luajtur nga ana jonë.
fatë mirë në 2 raste na shpëtoi portieri jon, edhe fati nuk diskutohet. Pjesë të dytë mendoj që ishim ndryshe, treguam më dëshirë dhe patjetër fitoria kundër një rivali direkt për një ekip të fortë si Llafi ta shton më shumë kënaqësi. Sigurisht edhe synimet tashmë rriten. Jo, unë mendoj që ne duhet jemi me këmbë top, synimet i kemi pasur dhe do i kemi të njëjta deri në fund. Ne duhet jemi në 4 vendet e para, pra kjo ka qenë dëshira e jon, e stafit, e futbollistëve, por edhe e klubit, të gjithë bashkë më sot, dhe shpresojmë që t'ja arrijmë kësaj, por futbolli është që duke luajtur dhe duke fituar për fat të mirë, atëherë mund të hapet dhe oreksi. Futbollistët e vllazнимit të Gjakovës e kanë regjistruar fitoren e parë në pranverë. Në stadiumin e qytetit ata e kanë mposhtur skuadrën e Flamurtarit me rezultat 2-0. Gjakovarët e kanë nisur furishëm pjesën e parë dhe gjatë 45 minutave të parë kanë bizotruar në fush duke krijuar 4 raste shënimi, një prej të cilave e kanë konkretizuar me gol. Ndërkaq flamurtarët kryesisht mbroheshin pa rrezikuar asnjëherë portën e mikpritësve. Vendasit paralajmëruan ofensivën që në minutën e parë përmes Qibues, gjuajtja e të cilit ishte pasaktë. Në minutën e 25, Lek Vula tentoi nga kjo distancë, por portieri flamurtarit ishte në vend. 10 minuta më vonë, Qibues lëshoi këtë mundësi të artë për ta kaluar vllaznimin e epërsi. Në minutën e 42 jeton dushi me këtë gjuajtje të furishme dhe të saktë, i dërgoi skuadrat në pushim me rezultat 1-0. Pjesa e dytë më e dobët dhe me më pak raste. Të pakënaqur me rezultatin e krijuar, udhëtuesit ndërruan strategjinë e lojës dhe nisën të aplikojnë lojë sulmuese. Futbollistët e vllaznimit ndërkaq mbroheshin, ndërsa me kundërsulme e kërkonin golin e sigurisë së pikëve të plota. Dhe këtë mundësi të artë e pati jeton dushi në minutën e 55, i shërbyer për mrekulli nga Bajrami, por që nuk ja doli ta mposhte shehun e vendosur mirë. Në kundërsulmin tjetër, 11 minuta pa mbaruar takimi, Besnik Krasniqi nga e djathta ngriti avantazhin e vllaznimit në 2-0. Flamurtarët edhe përkundër dëshirës, nuk ja dolën as në këtë pjesë të lojës të krijojnë asnjë mundësi shënimi. Ndeshja ishte shumë e fortë, edhe prishnim një fitore, ishim të përgatitur shumë për një fitore, ishim gjatë gjithë javës ishim përgatitur shumë për këtë fitore, dhe fitore është me merit. Vetëm e orë fitoren vllaznimit, s'kam çka më të çudu. Vërtet shumë lehtë. S'ka lut, nuk ka kjo flamurtari çka duhet me lut. Në fund vllaznimi flamurtari 2-0. Në mesjavë vllaznimi do të ballafaqohet me Liri në Prizren, ndërsa flamurtari do të jetë mysafir i Gjilanit. Gjilani ka triumfuar ndaj vllaznisë së Pozharanit me rezultatin minimal 1-0. Mundësinë e parë të mirë për të shënuar në këtë ndeshje e kishin mysafirët, kur Bergen Malisi gjuajti, mirë po goditja e tij përfundoi në travers. Ndërsa në minutën e 28, i njëjti futbollist pat rast të mirë për të shënuar, por nuk arriti të realizoj, pasi që gjuajtja e tij përfundoi krejt pranë portës. Kurse mysafirët po ashtu shënuan këtë gol, i cili u vlerësua si pozicion jashtëloje nga gjyqtari i takimit. Ndërsa në pjesën e dytë, ekipi i Gjilanit ishte skuadër më e mirë në terren dhe në fund ja doli që të realizoj me rezultatin 1-0. Mbella ishte ai që pati këtë mundësi të mirë për shënim. Gjithashtu rast për vendasit, pa dhe Altin Aliu. Mirë po 10 minuta para se të përfundoj ndeshja, Armend Thashi i Gjilani doli në skenë
i cili nga gjuajtja e lirë realizoi për fitoren e gjilanasve, të cilët me këtë gol arkëtuan 3 pikë. Ballafashimet ndërmjet Trepçës 89 dhe Dritës nga Gjilani në edicionet e fundit kishin zbuluar shumë gola dhe lojë të pëlqyer për syt e shikuesve, por kështu nuk ndodhi në duelin e së dielës në Riza Lushta të Mitrovicës. Vendësit ishin më të mirë në pjesën e parë dhe krijuan mundësinë më të mirë përmes sulmuesit Otto John, i cili sërish i është rikthyer huqjeve nga pozitat ideale. Pak ide, pak aksione, minimum raste edhe në pjesën e dytë. Trepça 89 pati sërish rastin e parë përmes ukrainasit Boris Orlovski, i cili goditi shtyllën. Vetëm fundi i ndeshjes ishte dramatik. Në minutën e 83 Drita befason duke kaluar në përsi me golin e Endrit Krasniqit. U mendua që Drita do të kthehet në shtëpi me 3 pikë të mëdha, por edhe njerë dëshmoj rënien e koncentrimit në minutat e fundit, ashtu si që ndodhi në 2 ndeshjet me vllaznimin e Gjakovës gjatë javës së kaluar. Arb Manaj arrin të barazoj pas gabimit të rënd të portierit të Gjilanasve Leotrim Regjepit, duke vënë rezultatin përfundimtar. Trepça 89, Drita 1-1. Ky barazim e mban Dritën në pozitën e dytë në renditje me 38 pikë, 4 më pak se lideri Prishtina, ndërsa Trepça 89 të mbetet në vendin e 7 me 34 pikë, vetëm 4 më shumë se vllaznimi që nis zonën e barazhit. Fush Kosova ka mposhtur Onyxin me rezultatin 3-2 në një ndërndeshje kryesore të Xhiros 20 në ligën e parë të Kosovës. Në këtë ndeshje tepër interesante që përfundoi me rezultatin 3-2 për vendasit, golin e parë e shënuan mysafirët që realizuan përmes Besnik Morinës në minutën e 90. Ndërsa vetëm 1 minutë më pas për vendasit realizoi Visar Bojnovci. Kurse në minutën e 30, Fush Kosova realizoi, mirë po ishte pozicion një ashtljoje. Vendasit patën mundësi të shënojnë edhe në minutën e fundit të pjesës e parë, por me gjithatë nuk ja dalën. Kurse në minutën e parë të pjesës e dytë, Florent Osmani i solli në epërsi Panporët. Me gjithatë, skuadra Onyxit arriti që ta barazoj rezultatin, kur Qerim Gashi shënoi për 2-2 në minutën e 58. Ndërkohë Fush Kosova arriti që të fitoj me golin e Gzim Sylës, që realizoi në minutën e 64, për rezultatin përfundimtar Fush Kosova Onyxi 3-2. Në pjesën e dytë të emisionit do të flasim për sportet luftarake me theks të veçantë, për karaten, në cilin sport së fundi pikërisht para një jave, derisa ishte duke u realizuar emisioni Arena Sportive javës së kaluar, erdhi lajmi i mirë për marrjen e medaljes së artë në një garë prestigjioze, siç ishte ajo mbajtur në Salzburg, ku Herolind Nishevci mori medaljen e artë në një kategori të vështirë në Premier League në mbajtur atje. Lidhur me këtë sukses dhe si shihet karateja në ciklin e ardhshëm deri në Olimpiadën e radhës në Tokyo, ku do të debutojë në programin olimpik, do të flasim me presidentin e Federatës Karates së Kosovës, zotin Ismet Krasniqi, që e kemi të ftuar në studio. Zoti Krasniqi, mirë se erdhët. Sikurse edhe protagonistin kryesor të asaj lufte, sidomos gjysmëfinale, ku mposhti 2 herë kampionin e botës dhe 2 herë kampionin e Evropës, një serb, është fjala për Herolind Nishevcin. Herolind, shfrytëzoj rastin edhe kështu në emision ta uroj medaljen, një vërtet një medalje që fitoi akoma më tepër pesh pas asaj lufte të fituar në gjysmëfinale. Finalen pak e shikuam. Faleminderit. Zoti Krasniqi, sigurisht suksesi i fundit, por edhe pjesëmarrja në gara të shumta me të cilat e keni nisur vitin 2018 është një tregues që karateja vërtet synon të marrë pjesë në lojrat e ardhshme olimpike, pavarësisht që thash do të jetë debutimi i karates në lojrat olimpike, fatmirësisht për fatin tonë, ndoshta edhe të këtij sporti që mbahen lojrat e ardhshme në Tokyo në vendlindjen e këtij sporti.
Gjithsesi do të jetë rrugë gjatë dhe shumë e vështirë me që vetëm 3 kategori do të përfaqësohen në programin olimpik. Si nisi 2018 nga këndvështrimi juaj? Po ti vetë të them më herët, për neve ka qenë një fat shumë i madh. Herolindi na ka gëzuar të gjithëve, përveç Herolindit, i cili këtyre meritave në Salzburg, këtyre garave që ka qenë vërtet, ka qenë një konkurrencë shumë e madhe në gjitha kategori, të gjithë karatistët që morën pjesë nga Kosova kanë shkëlqyer në këtë garë, por Herolindi, siç kom thënë edhe më herët, e vnuni kurorën e kësaj gare me titullin më të mirin, me medaljen e artë. Na ka gëzuar gjithë edhe pse unë e kom pritën. Edhe pres shumë ma shumë të Herolindi, se e di punën që e bën Herolindi, edhe di çfarë garusi është, se karateja shumë herë kom thënë edhe prapë them, nuk është sport vetëm i forcës, por është edhe inteligjencës. Dhe Herolindi është një djalë, një garus që i përmbush të gjitha kërkesat që i lip karateja. Edhe forcën, edhe punën, po edhe inteligjencën. I ka rëmbyer Herolindi gjitha trofet deri tash që shpollën më i mirë nga komuna Prishtinës vitin e kaluar, por edhe nga Komiteti Olimpik i Kosovës, pretendent që edhe të mërkurën ndoshta të marrë diçka për të mos zbuluar detaje. Herolind, na përshkruaj pak garën e Salzburgut, sa ishte e vështirë? Gara e Salzburgut 7 luftra për të arritur deri te finalja. 7 luftra kanë qenë, është garë domethënë që ti përfiton pikë për normë olimpike, është ndër garat më të forta që bëhet në vit. Ka qenë domethënë krejt kampionat botëror, krejt kampionat evropian në atë kategori. Unë i kom bërë gjithsej 7 lufta. Në gjysmë finale kom qenë domethënë kundër garusit serb, i cili është 2 herë kampion bote dhe 2 herë kampion Evropë, është një garus shumë i mirë, shumë i respektuar mbi këtë garusëve tjerë, po unë e kom vendosur që me bëu diçka që kom e jap shembull edhe te rinia, kom ja kthy sa më shumë shkëlqimin karates, kom i pru sa më shumë medale karates, sepse është një sport që e meriton. Ku dihet sa njeri u marrë me këtë sport, sa njeri ka ushtru, sa njeri e ka lënë për shkak kushteve. Unë kom e konë një njeri që kom i përfaqësu krejt, kom i sjell shumë rezultate, edhe kom u bë mas mirë të përmenaj. Ishe i lënduar para luftrave? Po, kom qenë Dubai. E ke akoma dorën e lidhur? Po, i kom ligamentet e do me thonë të lëndume në këtë pjesë, kom qenë Dubai. Edhe me këto ligamentet të lënduara? Kështu kam i për shkak se është garë, do me thonë për pikë. Të çdo garë dësh me marë pjesë do mos do për shkak të marrjes pikëve. Sa pikë ke fituar, Herolind? E qesin gjithmonë në fillim të mujit. Po, unë menoj që kam qenë në top 10-shë, menoj që mas kësaj gare do shndrypi në top 5-shë. Do me thonë, deri në rrugtimin e Tokios, unë do na me konë në top 4-shën e kategorisë teme. Kështu që menoj që jo ma fru shumë që do na me majtë një form të mirë, do na me vazhdu me që të form, edhe menoj që s'ko me konë largë edhe pjesëmarrja në Olimpiadë. Lufta ndaj Serbit Bitović ishte më tepër se karate. Pati edhe disa momente kur gjyqtarët u desh t'ju ndajnë, pa ka acaruar. Normale, dihet aja që na i kemë, do me thonë madaljet. Dhe për të nuk ishte e letë, një garusë nga Kosova, ishte 2 herë kampion i botës dhe 2 herë kampion e Evropës. Është ndër garusë më të mirë që ka Serbia në 4-5 vitet e fundit. Ka qenë një luftë me emocion, me gjithçka, po unë e kom qetësu vetën, ma shumë se aja ka marrë dyqysh ma ndryshën, e kom marrë shumë e ma qetësi, ku mi veç për me fitu. Nuk ku mi as me shku lufta diçka shumë agresive ose diçka, po në veç ku mi me fitu, mi kallëzu që na kena mi umujt, do me thonë me sport, ku t'ju nëzoj, na kena mi umujt. Pra ndaj në kategorinë e Majlindës s'po nxjerrë njerë. Ashtë që ajo ka qenë shumë luft, shumë emocion që atë luft, ka pas, do me thonë, dërhyrja, por kështë lufta në përgjithësi edhe unë na konë korrekt me njëni tjetërin, ka pas disa goditja për anës ti ma si që referi e ka ndërprej, po ato ka qenë një presion i madhë, ka pas shumë shikus, kënina kanë bërtit shumë Kosova, në anën tjetër kanë bërtit shumë Serbia, po që në fund më kurorzu Kosova me fitore, ka qenë një moment shumë i pa arruar për mu. Është vërtet që nuk e kam prit këtë humbje, se është vërtet një sportist shumë mirë dhe garus shumë i mirë. Po shumë interesant, selektorët të më thanë që mas që kanë humbën, vjen ardhur gjithë selektorët e Serbisë edhe trajnerët dhe na kanë uru neve fitoren e Herolindit. Përshëndetje sportive. Po, na kanë uru edhe ndalë për sallë, domethënë ndargu me njerë, na kanë uru edhe ndalë, se ka qenë një humbje shumë e madhe për ta, kuptohet se kanë prit atë humbje hiç. Herolindi tregova, Herolindi është një garus shumë i mëshëm.
edhe në ato raste e ka rujt qetësinë, edhe me atë punë ka arrit, me mençuri. Përveç Herolindit, realisht, cilat janë gjasat që të kemi në këto 3 kategori ku përvatësohet karateja në programin olimpik, ti kemi garuesit tonë? Po, na momentalisht i kemi 6 garues nga Kosova që janë top 100-shën, të cilët kanë mundësi me marrë pjesë në për gjitha garat Premier Liga, kurse tjerë për mbi 100 nuk kanë drejt pjesëmarrje në për Premier Liga. Na synojmë 2018 të kemi minimum 15 garues në top 100-shën. A ishte kjo arsyeja pse u thuat me një numër të madh të garuesve? Po, vetëm kjo ka qenë arsyeja, edhe kështu do të veprojmë, ku të kemi mundësi me çu për të marrë pikë, do të marrim pikë. I kemi shumë afër 100, 105, 103, afër jemi me disa me hin 100-shën. Si të hin 100-shën ata mund me marrë pjesë edhe në Premier Liga të tjera, të cilat kanë mundësi. A ju befasoi ndonjë prej garuesve të tjerë? Gati të gjithë na kanë befasuar. Shumë është interesant. Në përjashtim Shabani që u diskualifikua për një vendim të diskutueshëm. Elami Shabani është në top form, është një djalë shumë trim, një djalë luftarak, është të punu shumë, kanë gjithë vullnet, kurse edhe Herolindi, Alvini, këta që kanë problema të madhe, pjodojnë vullnet edhe ma shumë aty në djemve, edhe ata po punojnë, po e pat fatin që u diskualifiku për një goditje shumë të madhe, edhe pse s'ka qenë faji ti, me këshyrë normal nuk e dash me diskualifiku këta, sepse ndërhyrja ka qenë që ai garusi është fut brenda. Edhe në atë rast kur ai futet vetë dhe rrezikon veten, nuk dënohet kundërshtari tjetër. Kështu që ai vetë ju ka afruar në afër Elhamis. Po ata e panë qashtu dhe e diskualifikuan. Regjia nëse mund të ma jap kategorizimin e sportistëve numër 8, edhe një herë aty ku e pam vendimin e fundit, raportin e fundit të Komisionit për kategorizimin e kuadrët e Komitetit Olimpik. Herolind, të shojmë në pozitën e dytë me njerë pas Majlina Kelmendit. Sa të motivon kjo? Na gjithë e dim rezultatet e Majlindës, është një garuese e veçantë, i ka bu diçka që çdo sportist e ka ëndër me bu. Medalja në artë olimpike është kulmi, do më thoni, një sportistit, e përgëzoj për ato dhe driton kukën për atë farpune. Menoj që jam shumë i motivum, për shkak se jam i dyti që ka medalje, do me thunë, seniora botërore. Edhe më bën muni shumë mirë edhe me vazhdu me punu sa ma shumë, edhe pse Kosova mës me pas për shama dhe sportin e karate, sportin e boksit, sportin ato, që me shku krejt sa ma shumë sportista, me shku në olimpiade dhe me pas medalje. Dë bën muni mirë, pone, që a kësha mu lidhë që të është që tash po dije do me thunë rezultatet cilat janë të vërteta edhe cilat janë pa vërteta. Pranimi në arenën ndërkombëtare ka qartësuar tash, nuk ka me federata fantome. Kështu që i kisha bu apel, do me thunë, ministrisë, që judo e ka vejnë e vetë, do me thunë, është të e përkra maksimalisht e meriton. Po mi këshirë tash edhe sportet tjera të cilat e kanë ngrit nivelin, kanë rezultate. Karateja të sportet ishte në kategorinë A, ma e treta në njerë pas futbollit. Pse edhe karateja mës me pas një fondacion më na qune për kampe, në për diçka. Nuk bëhet për shembull nëse ministria s'na përkra neve me një fondacion, nuk mundet krejt mi kry për shembull veç federata. Du të me pas edhe ministria me pas një fondacion për neve, që na me pas një kamp. Për shembull në për 2016, se kam as një kamp, s'kur gjeshëm, veç këtu i bëj ushtrimet. Edhe kur shkoj me ushtru të femija, do me thonë Zvicër, që unë pret edhe krejt, edhe me Shqipën këtë. Unë në kamp për shembull që 2 vjetë, asën as një garus tjetër, pse jo? Pse mos me shku edhe na, me shku në kamp, me ushtru edhe na. Masi na po dalim si sport i dy, do me thonë, individual ma i mire, pse mos më na përkra edhe neve. Do të ndalemi të kategoria A, nëse regjia ka të gatshme prapë kategorinë A, diskutojmë së bashku me presidentin e Federatës së Karates, si e ka pritur lajmin që karateja u rëndit me njerë pas futbollit, judoja ishte e para, futbolli i dyti dhe karateja, si që tha edhe Herolindi, në mesin e sporteve ekipore ishte e dyta, por e treta në rangimin e përgjithshëm të sporteve nga raporti i komisionit, pra kategoria A ishte kronika nëmër 4 që e kishim. Ja, ku kemi, Zoti Krasniqi, ju befasoj për të mirën, apo keni pritur këtë rezultat? Jo, ne kemi prit këtë rezultat. Ne kemi prit se ne i dim rezultatet tona që kemi pas, angazhimit tona, sukseset tona në karate, edhe i kemi prit. Ne jemi pregadit me dokumentacion që kemi qenë Komitet Olimpik, edhe kjo ka qenë një punë shumë e madhe Komitet Olimpik, sepse tash po sqarohen senet, dihet kush punon, ecë përpara. Edhe nuk është mirë veç me prit për shtetit, gjithmonë kum thonë. Po na çka po bëjmë për shtetin,
edhe qysh për përfaqësojmë shtetin në arenat ndërkombëtare. Karatea është të përfaqësuar shtetin në mënyrë më të mirë të mundshme. A keni qenë deri tash para se të bëj kategorizimi, i kënaqur me fondet që janë ndarë Federatës së Karatesë? Jo, Herlindi përmendi. 3 mujojnë e 4 se keni marrë asju. Veç një shembull për ta marrë, shtetet tjera në për gara që shkojna vinë me mjek vet, me fotograf vet, me kamermanat vet, vinë me psikolog vet, psikologë e përgatit para se me në gara. E kemi parë në kampionatin botëror të judos, kam qenë personalisht në Budapest, edhe ekipi ynë që kishte medaliste olimpike nuk i kishte këto gjëra. Besa që ashtu vinë, gjitha shtetet e forta vinë që ashtu, edhe paramenon i thash Herolind, ti nëse ke mujt një Amerikan, për shambull, ti ke mujt 300 milion banorë, se ajo zjedh për 300 milionve banorë, ose nëse ke mujt një Gjerman, sa i ka 70 milion, sa i ka, këtë ata i ke mujt. Sa i po zjedh ma i miri, i ma të mirëve në shtetin e tyne. Edhe po rejtë Herolind me ta dhe për mund. A presni tash që dlerësohet me tepër në bazë pikeve që keni marrë nga këtë kategorizim? Pa dyshim, kem nevoj me bo një strategjit ndryshme që sa edhe Herlindi me pas kampe stërvitore, me hjek me telefona, me ngarkesa, me krejt, me qenë koncentruar vetëm në atë sport, vetëm karate, në ushtrime, edhe në aktivitetet tjera fizike, sene, me që trenerat që janë shkollum për fizik, ata për trenigje, për taktike, teknike, këtu krejt, me që edhe refert që i kena refert më të mirë, tash na e kemë fatin që i kemi refert më të mirë, po thamë edhe në botë, lirisht edhe në Evropë, sepse Ardian Mohadi, si që dim, u zjedhë referi më i mirë në botë, Besar Vitia u zjedhë referi më i mirë në Evropë, tash në kampionatin regional që u majtë në Prishtinë, t'i ke qenë edhe prezent, para krejt referi u shpallë më i mirë në Evropë, kështu që na kemë fatin që kemë refert më të mirë. Edhe ata janë të gatshëm me bashkëpunu me gjithë të garust, një majtë edhe ligjërat, edhe seminar në për kampe, ka nevoj, pa kampe, s'mujna me shkuna, tepër jemi të shku, po falë vullneti që kemë, atë vullneti kemë të madhë. Herlindi e cek, edhe në një Herlindin, qëfa vullneti ka, kemë Alvin Karaqin, për shambull, që qëfa lëndimi ka pasaj, që pa garus ishin këtë në arena, sa të kemi pas Alvinin garë, dhe mur venë e parë në Kosovo Open. Të manu këthy vullneti e shërëj, vullneti qaj, kur se ka u vullnetin, e që si neve në vynë, qaj vullnet për naman, e kur ne kemë atë vullnet me pënu edhe shtetit me pas parasysh, pju si edhe medalje, pe përfasojmë Kosovën, kemë Rusinë, Soqi, flamuri Kosovën, midis Rusisë, për shambull, Valejke, ato jenë punë të mëdha, do të me pas parasysh, edhe sa ma shumë që qojmë garus, është aqë më mirë. Na kemë rase kërna me 3, 4 garus, 5 garus, kur shtetit tjera shkojnë me 50, 100. Po na kemi fillu, si vjetë edhe vjetë, na kemi që sa kemi mujtë garu, sa ma shumë. Kemi kursy, ndoshta kemi shku, kena mujtë me shku dhe me aeroplan, po kena shku me autobuza, kemi kursy që me që sa ma shumë garus. E kena shfizu rastin, maksimalisht budgetin e kena shfizu me që sa ma shumë garus. Se te ke fundit ato pare që shtetin e ep neve, ato e në pare të garuzet tonë. Janë të Herolindit edhe gjithve tjerve. Ju vini edhe nga bota biznesit. Ligji për sponsorizim. A e shef Federata e Karatesë së Kosovës vetën në këtë ligjë? Përbes është një pyetje shumë interesante. Ky ligj tash është bo, edhe... Jo e njëfni shumë mirë tash edhe botën e sportit, por edhe të biznesit. E njoh, po është shumë problem, sepse ende nuk është vetbesimi i firmave të gatshëm për me dhanë, se nuk e kuptojnë ligjin shumica. Edhe unë bashkë pas një kërkesë edhe në ministri që është mirë me bo një grup njerëzve me shku me vizisu firmat, kompanit, edhe m'ja shpjegu, m'ja qitë ligjin të avolin, apo me maj seminar me shefat e kontabilitetit të firmat të dëshme, se për shumë unë me qenë biznismen shumë mirë, po ligjin e kontabilitetit nuk e njef, edhe është shumë normali, mos me njoft, po e ka shefin e kontabilitetit që jaman dokumentacionin, ata do të me maj seminar, Ministria me maj seminar me ta, edhe m'ja shpjegu qka mund me bojnë Presidenti Asani dhe drejtori Ala i më herë tanë që do të organizojnë një takim me gjithë përfaqësuesit e biznesit dhe gjithsesi do të ishte mirë se ardhën. Thash, është shumë e nevojshme se unë kom përvu me folë me disa janë skeptik e qysh e më marë mu kështu e qka më thojnë, qka më bojnë, mas nuk po bënë, mas po bënë, për kur ja thot dora e parë është këtë të shka. Se na jena ata që kërkojna, ata do të me pas besimit ata që i lypin. Ata cilët ja pranojnë atë letra, dokumentacion që jarëshon federata. Po shumë e mirë kjo, nëse arim, dishka me shumë e mirë. Në kamera jonë ka qenë edhe në stërvitet e klubit ku ushtron Herolindi. Atje kemi marrë dhe opinionin e trajnerës Herolindit, Shqipe Zogjanit. Ftoj regjin që të na japë intervisten me Shqipe Zogjanin, pastaj për të kthyer në studio.
Çdo ditë më shumë, po ndihem krenare me rezultatet e arritura të garuzëve të mi, të cilët po na bëjnë krenar jo vetëm mua, po gjithë Kosovën duke sjell medalje nga arenat të ndryshme ndërkombëtare, sidomos kjo e fundit e Herolini Shefcit që në garën karatene, që është shumë e vlefshme për mbledhjen e pikëve për Tokyo 2020, arriti që të storiset me medaljen e artë, ku pas 7 fitoreve me garuz të nivelit botëror, një nga një domethënë poshtë Herolindi dhe u radhet i pari në kategorinë plus 84 kg. Ky rezultat nuk arrihet për 24 orë, mirë po është vazhdimsi apo një përkufizim i punës 24 vjeçare që kemi filluar karrierën domethënë së bashku me Herolindin dhe me garuzët e tjerë të klubit të Iponit, dhe duke pas parasysh që Kosovës po i sjellin medalje vetëm garuzët e klubit ton Ipon, atëherë dihet që në klubin ton ka cilësi dhe ushtrohet shumë. Jam prapë shumë e lumtur dhe krenare që medaljet e garuzëve tanë po i sjellin të mira edhe Federatës së Karates, ku ditë më parë u zhbër edhe kategorizimi i sportit, ku Federata Karates u radhit në grupin e parë me dy federata tjera si judo dhe futbolli, ku medalja e Herolindi domethënë e qiti në grupin e parë fal medaljes që arriti vitin e kaluar në kampionatin evropian. Gjithashtu medaljet e garuzëve tanë kanë sjellë edhe të mira tjera, ku vitin e kaluar Komiteti Olimpik i Kosovës ka ndonë disa grande për federata, edhe aty fal rezultateve të këtyre garuzëve, domethënë federata ka arritur që të marrë grandin e nivelit të para apo të federatave të para. Mirë, po nuk jam e kënaqur me tretmanin që federata po ja bën në të kundërt të garuzëve tanë. Për shembull, ka raste kur Herolindi vitin e kaluar është lënduar pikërisht në ushtrimet e reprezentacionit në Ulqen, dhe federata nuk e ka patë nevojshme të ambulesh shpenzimet e tretmanit apo të shërbimeve shëndetësore. Kem probleme të natyrave të ndryshme, si për shembull nuk është në rregull një sportist elitar të udhton me nga 40 orë me autobus apo me minibus dhe të jetë i gatshëm që nesër të filloj në një garë të nivelit botëror. Gjithashtu kem raste kur garuzët udhtojnë edhe me mjetet vetat apo vetanake. Kjo është edhe kjo e fundit ku pikërisht Herolindi që ja zdriti fytyrën gjithë sportit të karates, ka udhtu dhe i ka pagu gjitha mjetet nga xhepi i vet. Domethënë për mua është e papranueshme si trajnere. Shpresoj që në të ardhmen mos ndodhin kësi gabime të natyrave të ndryshme. Kisha pas edhe një mesazh për të gjithë ata që po e veshin kostumin në gara të ndryshme ndërkombëtare dhe po dalin dhe po rrehin gjoks, domethënë duke u lavdu me medaljet e rezultatet e garuzëve të mi, dhe ju them publikisht që absolutisht asnjë merit sa më të vogël nuk e kanë në rezultatet apo në rezultatet e garuzëve të Iponit. E sidomos ata trenerë dhe selektor që po dalin dhe po lëvdohen me rezultatet e Iponit. Shpresoj që federata t'i hapë syt dhe të bëjë një zgjidhje të duhur për sportistat elitar dhe të mos krahasohen me nivelin e sportistave të tjerë, sepse neve na ka ndodhur edhe një dëm apo një e keqe tjetër. Për shembull, Herolindi për vitin 2017 nuk është radhit as në mesin edhe sportista më të mirë të Federatës së Karates. Për mua prapë e përsërisi trajnera është e papranueshme, derisa medaljet e Herolindit, pikërisht me ato medalje që federata e ka nënçmuar dhe e ka shkel, Herolindi e ka ngritur në pozitën më të mirë sportin e karates. Pom deklaratën e Shqipe Zogjanit, lëndimin Ulqin, udhtimi 40 orë në gara, mjete vetanake me cilat ka udhtuar Herolindi, dhe mosgjedhja e Herolindit në top 10 e laureatëve të vitit. Disa prej pikave që po të kritika. Na më herët e cekëm, se kur është me shku me aeroplan, shkoj me aeroplan, se në Dubai me autobus s'muna me shku, asë so që s'muna me shku me autobus, ku jenë relacionet e larta, shkoj me aeroplan, kurse relacionet e shkurta udhtojna me autobus, që është shumë normali se udhtojnë këtë shtetet tjera, edhe shtetet e Evropës udhtojnë këtë me autobusat vetë, bili kanë autobusat vetë që shkojnë, po zakonisht na shkojna një ditë, 2 apo 3 ditë për para, Herolindi që është YouTube, bili këtina i bjen 4 ditë gati me përshu derisa rejet atje, kështu që kjena kohë mjaft me shku me përshu atje në hotel edhe me autobus, se sotojna 4 autobus, sotojna shumë a pak se dihet sa autobus deri në Evropë,
Shqipja pak është e ngarkume edhe s'ka problem, unë i kuptoj këtë sene, unë nuk jam kryetari i ponit apo i një klubit tjetër, unë jam kryetari i Federatës Karatës Kosovës, për mu nuk ka dallim në klube, nuk ka dallim trener, nuk ka dallim ngarus, për mu janë gjithë njëjtë. Kështu që lëndimin e Herolindit, Shqipja dhe ma mirë, se federata e cekëm bugjetin e federatës, na nuk jem bankë që përdojmë pare, na me shtu pare që kem i klasifikojmë i dajmë. Me pas pare ma shumë, i dajmë edhe ma shumë. Sigurimet shëndetësore i marrin përsi për vetëm vetë garusit? Vetëm vetë garusit marrin, po na kemi dëshirë, na kemi bërë kërkesën edhe për Avin Karaci kër u lëndu atëherë në Turki, kemi bërë kërkesë të Komitetit Olimpik, mi ndihmu, Komiteti Olimpik i kanë ndihmu, na i kemi premtu që do t'i ndihmojmë, të resat na vinë mjetët, se Shqipja edhe punën në Komitetin Olimpik, edhe është punën në shtëpinë e sportit, apo në departament e sportit, edhe dhe shumë mirë që në alas kemi marrë as të më 4, Tremojore në 4. Po, si kemi marrë as të më 4, tremojore në fundshit, edhe jemi në obligime tjera, kështu që na nuk jemi ata që përdojmë parë edhe mjëdhanë. Herolindi ka udhëtuar me mjete vetanake? Jo, absolutisht s'ka udhëtuar kërkush me mjete vetanake, vetëm me dëshirë vetë. Ne kemi paguar autobusi, kemi paguar krejt, po këta kanë dashur me shku me kerë, edhe shku me kerë, ajo është shumë një problemi të Herolindi ka shkuar me makinat, ja po, në garat e Salzburgut. Kështu që nuk janë këto probleme të cila, po unë tash, Shqipja pak është ngarkuar, kam respekt shumë se një trajner shumë e mirë, edhe është sportistat e Kosovës që marrin pjesë në paralelë ndërkombëtar janë të Kosovës, nuk janë as ti point as ati, janë të Kosovës. Për mua janë të Kosovës. Se unë jam kryetari i Federatës Karatës Kosovës edhe nuk bëj kësi dallime absolutikisht, as nuk më interesojnë. Suksesi se cilit prej garuzëve pavarësisht klubit sigurisht i vishet Kosovës. Absolutikisht i vishet Kosovës, edhe zguxoj me bua si ndamje. Unë tregova më herët pse po du mi qu ma shumë garuz në paralelë ndërkombëtare që më marrë përvojë. Sepse Herolindi ka një përvojë shumë të madhe në përgara ndërkombëtare. Për çfarë arrihet rezultati? Po Herolindi e ka kohën e kufizuar edhe tjetër, edhe unë kam qenë garus në Kosovë, unë kam qenë karates, po koha jam ka shku. Kështu që na do të mi përgatitë gjenerat e reja që mi zavendësu Herolindi në Alvini ata. Së shumë normale. Una pa i qua ata krah tyne na s'kena bu kurgjë. Se nesër për shembull këta e kryjnë karrierën e vet, edhe na kur këshirën për mas, kone kem tashmë jo s'kem, se na marr vetëm me këta. Kjo është një gabim, kush e merr në këto, na do të bënu një strategji pak më afatgjate. Se Kosova është e gjithëve, edhe duhet me ditë krejt garusë të Kosovës që të gjithë e kanë mundësinë. Jo një individ apo dy apo të gjithë. Ai që punon, unë kam thënë më herët, ai që don të mirën karates, ai që do me shty karaten përpara, i ka dyert Federatën e Karates Kosovës. Unë nuk më vjen me marrë as me thonë ku gabu, pranë gabimin, ndëgjoj këshillat e gjithëve, bile edhe të Herolindit, për shembull, si garu që është, kam qef me diskutu me ta, mi ndëgju këshillat e tij, ati gjithëve. Që jam i hapur me gjithë, nuk e kam atë problem, unë atin, absolutikisht. Zoti Krasniqi, cila do tjetë për ju për fund edhe për Herolindin ndalesa e radhës në vitin 2018? Ku e keni cakun? Ndonjë prej garave të mëdha? Kemi shumë gara për 2018. Na gati çdo muaj kemi një apo dy gara. Do të ndiqni të gjitha? Të gjitha, patjetër duhet mi ndiq të gjitha. Sepse tregoj edhe Herolindi më herët që duhet mu klasifikuar për norma olimpike, patjetër duhet me marr. Edhe një fitore, vetëm një fitore Herolindi dimon për më ndikon për pikë. Mas folim po me marr vend, tret apo dytë apo të parë, çfarë ka marr tash. Edhe Herolindi është shumë afër, shumë afër. Por duhet kontinuitet sepse duhet me mbajt këta, deri në 2010 duhet me mbajtën. Ky hen tash në katin, ndoshta hen edhe të parën, që nuk dyshoj që s'ka me hi. Po deri në 2020 në rrugë gjatë. E kem Alvinin i cili ka pauzuar 6 muaj ditë për shkak lëndimit. Po është tash 20 e diçka më duket, ka qenë shumë afër ka qenë ai, ka qenë top 10-shën. Tash mos si vjet është edhe botrori apo? Tash është botrori si vjet. Evropiani, botrori, evropiani kemi Novi Sad në Rusi, kthehen në Serbi, m'fal. Edhe është një sfidë shumë e madhe për neve, si e dim që shumë e madhe, po na kanë marrë pjesë, kemi me shku. Botrori do të jetë një sfidë edhe për Herolindin, ndoshta ta synoj ta përmirësoj rezultatin, medalja e bronzë të herën e fundit tash. Manazh. Në finale mbase, në finale. Të artën ose të argjentën, cilat ishin ambicet tuaja në 2018-ën? Botrori pa dyshim. Është edhe evropiani domethënë në maj në Novi Sad të Serbisë, mendoj se edhe ato do me thonë vjetëm ka ikë për pak medalja, si vjetë menoj që ka me marrë medalja dhe atë, ku me asil Kosovës në një medalja evropiane, edhe kemi Premier Liga,
Menoj që edhe në Premier Liga ku mos të lisë gjithmonë me medalje ose ku me bu shumë parashitjet mirë. Edhe menja që ku me rujt këtë formë, me përkraja edhe të kryetarit, edhe të ministrisë, edhe krejt dashamirëve. Për nga cilësia Premier Ligat me kampionatet evropiane nuk dallojnë shumë, sepse është gati elita. Elita botërore, do më thonë, është, edhe në gjitha Premier Ligat, krejt garuz, do më thonë që janë kampionatet evropiane, ata janë, do më thonë, për Premier Liga. Po mënoj që nas kena minojnë përgaditjet, si në klub, si me reprezentacion, si krejt bashkë, do me thonë, me shku për para, me bu rezultate, na vy një përkraje ma e madhe, dhët me pas një përkraje ma e madhe, se kena, me thonë pak shtu, kena një farë brumi që mujna me pru, është Alvini, është Urgesi, ka dhe prej qikave është Fortesa, është Djelza, ka tjerë garus e Lamia, është Yle, Blodini, ka shumë garus që nashtë anaj kujtë mëjnë mja arru emrin, po ketë mujnë me bo diçka, sepse jena një grup që ushtrojna bashk, edhe krejt jena gati me nivelin e njejt, po dikush është pak ma i koncentru nga gara, dikush desa të bërë një përvoj, po menoj që karateja ku mi pru edhe ma shumë medalje, ku mi pru edhe ma shumë rezultate, dhe ku më ri, do me thonë, pëlqimin ndaj karates, ku ju këthyja jemri që ka pas dikur, edhe veç për të mirë i shala. Ismet dhe Herolind, falenderit shumë që ishit në studio, për shpalosur të reja të rreth karates. Sigurisht do t'jemi dëshmitar të sukseseve tjera. Patjetër, falenderit shumë. Falenderit shumë edhe njerë, ishim me presidentin e Federatës Karates së Kosovës, zotin Ismet Krasniqi, sikurse edhe për fituesin e medaljes së artë dhe të bronstit nga kampionati i fundit botëror Herolind Nishevci. Vazhdojmë me sportet ekipore, do të ndalemi të volejbolli fillimisht për të parë rezultatet e arritura. Në këtë pjesë të dytë do të jemi të volejbolli dhe handbolli, pastaj do të sjellim kronikën nga gara që u mbajt për herë të parë e skijimit në Gjeravic, Kupa Gjeravicës 2018, sikurse edhe meqin momentet kryesore të meqit të Tefik Bajramit, i cili triumfoi në raundin e 4 të mbrëm, pa harruar edhe golat nga ligat më të forta dhe lajme tjera nga sportit ndërkombëtar që do të na pjesë përcjellin në këtë pjesë të fundit. Ndalemi te volejbolli, shohim fillimisht rezultatet e arritura të meshkujt dhe të femrat në Super League. Java e 11, Randa Peja 1-3, Ljuboteni Vushtria 3-0, Az Vushtria Prishtina Volley 0-3 dhe Drenica Shpela 3-0. Në rënditjen tabelare vazhdon të kryesoj skuadra e Ljubotenit me 30 pikë, e përcjellur nga Prishtina Volley me 29, Vushtria 18, Randa 18, Peja 16 pikë, Drenica 12, Shpela 6 dhe me vetëm 3 pikë është Az Vushtria në pjesën e poshtme të tabelës. Në javën e 12 të meshkujt, e elita meshkujve në volejboll, vinë këto ballafaqime: Prishtina Volley Drenica, Shpela Randa, Peja Ljuboteni do tjetë ndeshja kryesore e javës dhe Vushtria me Az Vushtrin në derbin lokal të qytetit të Vushtrisë. Në Superligën e volejbollit të femrat, në javën e 11 u arritën kryesisht rezultatet të pritura: Gryka Trepqa 3-0, Kastrioti Prishtina Volley ishte në kryendeshja e javës dhe arsyetohet edhe mbas të rezultatit që shihni 3-2 shkoi në 5 sete, Drita Drenasi 3-0 fitore e pastër e kampionit në fuqi dhe Ferizaj poshtë nga Skënderaj para dhuruesve të vet 0-3. Në rënditjen tabelare, Drita vazhdon të kryesoj me 32 pikë, përcjellur nga Skënderaj me 27, Kastrioti 23, Prishtina Volley 17 dhe Ferizaj me 14 pikë. Në pjesën e poshtme të tabelës me pikë një shifrore janë Drenasi e Gryka me nga 6 pikë dhe Trepqa që tashmë është vendosur në pozitën e fundit me 4 pikë. Në javën e 12 të elita femrave vinë këto ballafaqime: Drenasi Kastrioti, Prishtina Volley Gryka, Prishtina Volley me Ferizajn, Skënderaj me Grykën dhe Trepqa me Dritën. Kryendeshja javës së 11 të Superligës Kosovës në volejboll u zhvillua në palestrën e sporteve 13 qershori në Suarek midis Randës dhe Pejës, e cila përfundoi në favor të pejanëve me rezultat 3-1 në sete. Seti i parë nisi me rivalitet, i cili zgjati deri tek rezultati 9-9. Mirë po më pas, udhëtuesit morën iniciativën në lojë dhe më shumë në saj të gabimeve të nikoqirëve kaluan në avantazh. Me rezultat 17-25 përfundoi seti i parë. Edhe fillimi i setit të dytë ishte pothuajse identik deri tek rezultati 9-9. Ndërkohë, për dallim nga seti i parë, vendasit kësaj radhe vazhduan me gjuajtje të sakta dhe me bloqe të suksesshme.
Kjo bëri që mikpritësit tu revanshohen pejanëve me rezultat të njëjtë, 25-17. Seti i tretë u karakterizua me lojë shumë të organizuar të mysafirëve, tek të cilët funksiononin mirë pasimet, shërbimet, gjuajtjet dhe bloqet. Me shifrat 25-21 në favor të udhëtuesve përfundoi ky set. Shpresat e suarekasve për të kërkuar tajberkun kishin mbetur në setin e 4, të cilin e nisën shumë mirë dhe krijuan epërsin prej 4-1. Mirë po më pas volejbolistët e Pejës së pari barazuan rezultatin, e më pastaj kaluan edhe në avantazh, të cilin deri në fund sa vinin dhe e shtonin, duke përfunduar këtë set me rezultat 25-17, që njëherë shënoi dhe fundin e kësaj përballje. Kjo është një derbi vërtet, na besoj e kemi siguru play-offin. Tash i kemi disa kundërshtar pak më dop. Peja është përforcu, jashtëzakonisht 3 lojtar kvalitativ. Po pak fati, pak gabimet tona, pak kushtet, deri tash edhe stërvitjet nuk i kemi bërë të rregull, diqysh edhe lojtarët kështu, po besoj si kushtet do të përmirësohen me, domethënë, premtimin e kryetarit Kuvendit Komunal. Po është e vërtet që ka pas disa gabime edhe në shërbim të topit, po edhe gjatë lojës në disa gjatë rrjedhjet e aksioneve, domethënë disa topa të cilët s'është dashur të lejojmë bie në parket sepse ishin të lehtë, po sido që tjetë nëse analizojmë lojën në tërësi, domethënë është diçka shumë pozitive, meqenëse se arritëm ta fitojmë ndeshjen 3-1, edhe dal nga dal po arritëm të komponojmë ekipin, meqenëse kemi disa lojtarë të ri dhe ndeshjen e parë dhe kështu disa ndeshje kemi pas pak vështirësi derisa jemi konsolidu. Pavarësisht këtij rezultati, të dyja këto skuadra do të vazhdojnë betejën drejt play-offit për të kërkuar titullin e kampionit. Një takim mjaft interesant dhe me një lojë të mirë është zhvilluar takimi ndërmjet të vashave të Kastriotit nga Ferizaj dhe atyre të Prishtina Volej. Ky takim përfundoi me fitoren e ekipit të Kastriotit 3-2. Në setin e parë një lojë e cila deri në fund pati ndryshime të shumta në rezultat. Pas avancimit të Kastriotit me rezultat 17-10, Prishtina set rikthyen rezultatin për të përmbyllur këtë set në favor të tyre 25-23. Në setin e dytë, që nga fillimi e deri në fund, Kastrioti edhe deri në 10 pike përsi, arriti që të fitoj setin e dytë duke përmbyllur këtë set me rezultat 25-16. Kurse setin e tretë me rezultat 25-18. Në setin e katërt, mysafirët rikthehen në lojë dhe arrin të barazojnë rezultatin në 2-2, duke përfunduar këtë set 25-19. Në setin e fundit dhe vendimtar në përcaktimin e fitores së kësaj ndeshje, Nikoqiret edhe pse pa lojtaren kyçe Vildane Ashari, e cila mungoi sot, ishin më të koncentruar dhe duke shfrytzuar gabimet e mysafirëve, shënuan fitore 15-10. Ishte një lojë mjaft e mirë, mund të themi e kemi ditë borën e kësaj pak a shumë, por megjithatë shfrytëse këtë edhe jo se ke pasuesen kryesore nuk e kemi pas. Kemi debutuar me një pasuese krejt re, e cila është 15 vjet, kështu që jemi tek e fundit jemi të kënaqur me lojën që e bëm. Ishte interesante, kishte aksione të mira, setin e parë na takoi neve, mandej 2 seta të tjerë ekipit të Kastriotit, u rikthyem lojë 2-2. Mirë po as që ishte e mundun edhe seti 5 që është set fatal. Ju takoj ekipit më të re, ekipit që u angazhu më tepër dhe deshti më tepër fitoren. Kështu që fitoren ja uroj ekipit Kastriotit me plot merit. Në xhirën e 12, Kastrioti udhton si mysafire dhe luan me Drenasin, kurse Prishtina Volej si Nikoqire pret Ferizajn. Ndalemi të sportet në palestër të handbolli, ku zhvilluan ndeshjet e javës së 18 të meshkujt dhe të 13 të femrat. Të shohim rezultatet fillimisht të konkurrencës së meshkujve, nga cila konkurencë kemi edhe raportin nga takimi i parë që shihni mes dritës e Besa Famgas. Besa Famgas i është kthyer fitoreve pas humbjes befasuese javën e shkuar nga Prishtina 41-14 fitore e thellë në Gjilan. Vushtria Kastrioti 22-29, Prishtina Samadregja 42-20, Lapi Zhegra 30-37 dhe Trepqa Vllaznimi 27-33 fitore që Vllaznimin tashme e dërgon në pozitën e 6 dhe e dërgon në play-off. Besa Familja e mbyll pjesën e rregullt të garave me 34 pikë, sa ka edhe Prishtina, të dyja i kanë vetëm nga një humbje pas 18 javëve. Kastrioti është i treti me 21 pikë, një më tepër se sa Drita që është e katërta.
e pesta skuadra e Zhegrës me 19 pikë dhe vllaznimi që tashmë është zhvendosur në pozitën ka përparuar në pozitën e 6 me 16 pikë. Jashtë play-offit mbeten Trepqa, Vushtria dhe Samadregja me Lapin, 4 e skuadrave që do të bëjnë gara në tutje në play-out. Në handballin e femrave, java e 13, Drita Shqiponia 18 me 35, Vushtria Kastrioti 28 me 23, Istogu Prishtina 23 me 20, fitore e rëndësishme skuadrës Istogut për ta ruajtur hapin me liderin aktual Vushtrin. Samadregja vllaznimi 25 me 19. Ishte kjo ndeshje e skuadrave të fundit. Vushtria 23 pikë, Istogu 21, Shqiponia 20, Prishtina 18, Kastrioti 10. Edhe 3 skuadrat e fundit, Drita 5 pikë dhe vllaznimi e Samadregja me nga 3 pikë. Java e 14 sjell takimet Shqiponia Samadregja, vllaznimi Istogu Prishtina me Vushtrin, një prej ndeshjeve më interesante të javës, dhe Kastrioti me Dritën. Besa Famgasi është kthyer sërish së fitoreve pas humbjes bevasuese javën e shkuar në Prishtinë. Pejanët kanë demoluar Dritën e vendit të 4 me shifra marramendse, 41 me 14. Fituesi i këtij takimi u përcaktua qysh në pjesën e parë kur Besa Famgas e tregoi fuqinë e vet, duke kufizuar Dritën në vetëm 4 gola. 24 me 4 në favor të mysafirëve u mbyll pjesa e parë. Në pjesën e dytë trajneri i Besës Arben Moqolli pati rast të provojë edhe lojtarët me më pak përvojë, duke i dhënë hapësirë për zhvillim. Pavarësisht kësaj, Besës nuk ju rrezikua asnjëherë fitoria, duke mbyllur ndeshjen me shifra jashtëzakonisht të larta, 41 me 14. Jupa e Idrizi u veçuan të Besa me nga 7 gola, kurse të Drita golarshënuesi më i mirë ishte Huruglica me 5. Besa e ndan pozitën e parë me Prishtinën me nga 34 pikë secila, ndërsa Drita përkundër humbjes nuk e rrezikoi play-offin, të cilin do ta fillojë nga pozita e 4. Drita Besa Famgas 14 me 41. Pas handballit kthehemi prapë te sportet e dimrit, ato që i kishim në fokus edhe gjatë Olimpiadës së fundit dimrore të 23-s të mbajtur në Pyeongchang, por kësaj radhe në Kosovë, në një shtek të ri, në cilin për herë të parë u pan teksa skijojnë në një garë zyrtare skitaret më të mirë. Është fjala për Kupën e Gjeravicës, një shteg i ri i cili u hap dhe një mundësi e mirë për skitarët tanë që të performojnë edhe atje. Të shohim detajet që sjell kronika e përgatitur në vazhdim. Këto janë bjeshkët e bukura të Deçanit dhe potencialet e tyre të jashtëzakonshme, sidomos në fushën e turizmit. Njëra ndërto është bjeshka e Belegut me ambient të pakrahasueshëm për zhvillimin e sporteve dimrore. Në funksion të promovimit të këtyre resurseve natyrore, Komuna e Deçanit, e përkrahur edhe nga Federata e Skitarëve, organizoi garat në skijim Kupa e Gjeravicës 2018. Pjesëmarrja ka qenë shumë e mirë, falenderojmë Komunën e Deçanit për këtë angazhim, Federatën Skitare të Kosovës për këtë ditë të veçantë që ja kanë bërë, që i kanë ndihmuar edhe komunës edhe krejt për me zhvillu turizmin pak më shumë edhe me zhvillu në talë me një qenë e skimit në bjesh Belegit, me vend parë një shumë krenar. Kjo fillimisht në si vjetë ka qenë, është futur më vonë në kalendar dhe ka qenë si më shumë garë promovuese, po unë mendoj që në vitin tjetër dhe besoj që në vitin tjetër ta fusim edhe si garë të përëntumer. Shtigjet si shtigje mund të thëmë që janë më të mirat në Kosovë. Sipas zyrtarëve komunal, ndërtimi i infrastrukturës rrugore në radhë të parë është i domosdoshëm. Rruga shtrohet si vjetë 14 km që është dej afër kësaj bjeshke. Jemi në bjeshkën e Belegut dhe jemi shumë pak kilometra prej plave, e po besoj që është një perspektivë mirë. Krejt që na metet neve, na metet që me konë të disciplinum, sidomos në planin urban ose në planifikimin hapësirat ku ka me pas ndërtume stane, ku mundet me kohë brezi i hoteleve dhe po ashtu me mujt me rujt edhe pistën e skijimit. Deçani si vend i vogël, me një ekonomi të pazhvillume, edhe në këtë liri 10 vjeçare të Republikës Kosovës. Sot e kësaj ditës ka mujt me arrit, me i përfitu farfondës, se me anë shprehje këto bukurin natyrore cilat kishin me ndihmu
edhe zhvillimit ekonomik, edhe kulturor, edhe sportiv e kështu me radhë. Sipas ekspertëve, bjeshka e Belegut është potenciali për masave ndërkombëtare. Llogaritet që kapaciteti i tyre është se vetëm brenda 1 minute mund të lëshohen 22.000 skitar në të gjitha disiplinat e skijimit. Kurse tash do të sjellim materialin ekskluziv që vjen nga Zvicra, nga dueli i fundit i Tefik Bajramit, do të shohim pamjet që vijnë nga aty. Kjo ishte pra sa i përket luftës zhvilluar në Kriens të Zvicrës, ndërsa në vazhdim, krejt në fund të këtij takimi, do t'ju lëmë me të rejat nga sporti ndërkombëtar. Do të sjellim golat nga 5 ligat më të forta të Evropës në futboll, sikurse edhe materiale tjera në vazhdim. Për çka do, sugjerime apo komentet tuaja na shkruani në sporti@rtklive.com. Mirëmbëjtje.